Rubicon me Adriatic Kilmandin përkrahet nga Albi Mall, Interex, Cima Construction, Qershia Village dhe Ariani Company. Sot përfundimisht janë betuar edhe tre kryetarët e zgjedhur në zgjedhjet e fundit në katër komunat e veriut të Kosovës, por nuk ja kanë dalur se këtë ta bëjnë në objektet e kuvendit e komunës, por në objektet e tjera të cilat kryeministri Kurti i quaj të objekte publike. E pritshme ashtu siç është paralajmëruar, ka pasur reagime të ashpra edhe nga Beogradi, por edhe nga lista sërbe në Kosovë. Në anën tjetër, në kuvendin e Kosovës sot dhe dje janë mbajtur seanca pas disa ditësh bllokadash për shkak të mungesës së kuriumit dhe edhe sot nuk kanë munguar përplasjet pushtet opozitës. Cila është puna në kuvendin e Kosovës, çka po ndodh me veriun dhe dialogun, si dhe çfarë po bën qeveria? Kurti do të flasim sonte me shefin e grupit parlamentar televizisë Veçvendosje, zonjën Mimoza Kusari Lila. Mirësa, Rubikan. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. Dhe sonte me mua dhe përballë deputetës janë zoti Raman Pasarizi, mirësa dhe zoti Gazmirasi, mirësa ardhi. Mirëmbrëma. Zonja Kusari Lila, po fillojmë me betimin që edhe në kryetarët, pra ka pasur edhe vrejtje edhe nga partitë politike shqiptare, nga ish kryeministri Haradina, i ka thënë se është e gabuar me kjo çështje me mbajtjen e zgjedhjeve atje. Po ashtu mbrëm ishte një deklarat edhe e ambasadorit Amerikan Hovenier, i cili thas në një farforme, po e parafrazoj se asnjëherë nuk kam bështetur mbajtjen e zgjedhjeve në këtë formë në veri, cili është verdikti juaj sot pas gjithë këtyre reagimeve? Pas jo vetëm këtyre reagimeve, por pas edhe ngjarjeve të cilat pasuan me tërheqjen e përfaqësuesve të komunitetit serb nga institucionet, me situatën në veri me bllokadat në nëntor të vitit të kaluar, pastaj me rrezikun për eskalimin shumë më të madh të situatës. Kjo është një hap përpara në raport të vendosjes përfaqësuesve institucional, ndërlidhjes që duhet ta kenë qytetarët e asaj pjese me qeverinë qendrore e natyrisht edhe me një themi simbolik e cila në vetvete ka plotësuar për gjithë ata që duan shtetin e Kosovës një pjesë të munguar për një periudhë të gjatë në atë që mund të trajtohet si shtrirje institucionale e mirëfillt. Tash, a kanë qenë rrethanat e duhura dhe a ka qenë pjesëmarrja e dëshiruar e gjithë pjesëtarëve të komuniteteve që jetojnë në këto katër komuna? Natyrisht se jo. Do të thonë është fakti pamohueshëm se komuniteti sërb në veri e gjitha subjektet politike që i kanë përfaqësuar ata që nuk janë lista sërbe, janë ballafaquar me një presion enorm, me shantazhe të vazhdueshme, me sulme verbale e fizike, me ndërhyrje dhe qasje të vazhdueshme që procesi zgjedhor të ndalej dhe atje të krijojë një anarki. Për herën e dytë është fjala, se hera e parë jemi gjithë të vetëdijshëm se pat një shtyrje të procesit zgjedhor për mbi 4 muaj nga presidenti i vendit, pas konsultimit edhe me parti politike përjashtë listën sërbe të tjera që kanë përfaqësuar komunitetin sërb, të cilat në momentin e fundit në procesin e dytë zgjedhor u tërhoqën si rrjedhje presionit, por që është më së domosdoshme që të shtyhej përpara dhe natyrisht të finalizojë një proces i cili do të kërkon tepër shumë kujdes, do të kërkon tepër shumë angazhim e natyrisht që edhe komunikim të drejtë për drejtë me përfaqësues të gjitha komuniteteve, në veçanti komunitetin sërb që janë shumicë në katër komunat në veri, në mënyrë që të krijohet ai komunikim dhe ajo urlidhse të cilën qëllimshëm edhe përfaqësues që ishin zgjedhur deri më tash, domethënë ata që ishin kryetarë të listës sërbe, nuk e mbanin apo e mbanin të shkëputur me institucionet e vendit. E quaj të shtrirje institucionale e mirëfillt, pra drejt për drejt po e citoj si mund të jetë shtrirje institucionale e mirëfillt, derisa siç e konstatuat, pra ka pas pjesëmarrje fare të ulët, ndoshta fare pak numëron me gishta të komunitetit shumica atje sërbe, pra po kërkohet edhe nga Quinti edhe nga Shebaja që të ketë kujdes me këtë proces, u tha se do të kemë vetëm rol teknik.
Jo, në fakt, rol teknik u deklarua se do ta ken, që mos ta ken, mos të ken, si që parafrazoj ambasadorët, në këtë rast edhe ambasadorin Amerikan, që mos të ketë veprime të mdha. Me gjithat, një rol është për kryetarët e komunave, që parashihet me kushtetutën e vendit, kushtetuta është respektu në procesin zgjedhor, kushtetuta është respektu dhe po respektohet në betimin e kryetarëve, dhe tashmë do të mvaret se si do të jenë kushtet e punës, por natyrisht se ne presim si përfaqësues të popullit, edhe në kuvendin e Kosovës, që gjithë përfshi dhe bashkësi ndërkombëtare të ndihmojnë institucionet e vendit, për atë sa është e mundur edhe për veriqet të ketë normalitet, apo të parafrohet me atë që duhet të jetë detyrë e kryetarëve të komunave. Apo vreni se po ndihmojnë? Ndihma më e madhe në fakt për këtë pjesë, përveç natyrisht deklaratave dhe inkurajimit, ka qenë ndihmë deklarimi i ambasadës amerikane me njëherë pas procesit zgjedhor këtij të fundit, në të cilin është thënë se procesi me të drejtë ka qenë në përputhje me ligjet, me kushtetutën që institucionet e vendit kanë bërë krejt çfarë kanë pasur në mundësinë dhe forcën e tyre për të siguruar një proces zgjedhor të mirëfillt, por ajo që ka lënë për të dëshiruar është pjesëmarrja, që dorën zemër nuk e kishin ndalë institucionet e Kosovës. Dhe çfarë do paralele që synohej të tërhiqej me një sistem represiv, genocidial të mëhershëm në raport me përfaqësuesit e pakicës në vendet ku do më thërë ekziston një popullate etnis tjetër, është absolutisht as e drejt dhe as e sakt dhe më shumë keqdase dhe nxitëse. A do ta çojnë deri në fund mandatin këta kryetar? Po këta kanë marrë një gjysmë mandati, në fakt zgjedhjet e rregullta lokale do të bëhen në gjithë territorin e Republikës Kosovës në vitin 2025. Ne kemi parë që emrimet e para në komunat, në komunën e Mitrovicës së Veriut kanë qenë me zëvendësit, gjithsesisht me zëvendës kryetarin të komunitetit serb, e pastaj edhe me drejtor të komunitetit bosnjak shqiptar serb, e besoj që edhe të tjerat komuna do të pasojnë me të njëjtën fryme dhe formë. E çka është e rëndësishme të kthehem në ndihmën e bashkisë ndërkombëtare, është që të jenë krah për krah me institucionet e sigurisë së vendit. Ne e dim se forca reagimit të parë është policia e Kosovës, reagimi të dytë është Uleksi, reagimi të tretë është KFOR-i në Kosovë. Ne ballafaqohemi me situata të kërcënimeve dhe të përpjekjeve për destabilizim të vazhdueshëm nga grupe kriminale në Kosovë dhe ato të nxitura nga Serbia, disa gjenden edhe në anën tjetër të kufirit, dhe besoj që është absurde tashmë të lejohen individ të caktuar të cilët hynë e dalin nga Kosova, bëjnë video dhe publikojnë ato kërcënuese, shantazhuese, ndaj të tjerve, e natyrisht edhe me gjithmonë me qëllimin për të kriju frikë tek ata të cilët dëshirojnë të jetojnë në Kosovë. Vetëm atë kthemi edhe të pyetja se atë do ta shojnë deri në fund mandatin këta kryetar. Po, unë e përmenda që këta nuk e kanë një mandat të plot, për shkak se mandati gjithve përfundon në vitin 2025. Unë uroj që 2025. Përpjekje do të jenë për të çuar mandatin deri në fund, që në momentin kur të përgatiten kushtet për mbajtje të zgjedhjeve të rregullta për tër Republikën, të mbahen natyrisht edhe në këto komuna, siç janë mbajtur edhe më parë. Por kësaj radhe se si duhet të themi, përpjekjet duhet të jenë. Jo, absolutisht, pse ato zgjedhën në pjesën tjetër Kosovës thuhet do ta çojnë mandatin deri në fund. Jo gjithmonë edhe këta, jo gjithmonë edhe këta e çojnë mandatin deri në fund kuptimin e ndonjë rrethane që vetëm nëse ndonë ndonjë incident, por tash këtu me vendim politik mund të mos e çojnë mandatin deri në fund. Dhe po e di për çka po flasim. Nuk ka ndonjë po, nuk ka ndonjë diskutim politik për ndërprerje të mandatit të tyre. Nuk ka. E thash edhe një herë, nuk ka. Për tash. Jo, absolutisht. Përveç nëse nuk ka ndonjë rrethon tjetër e cila mund të që e thashe ma herët që shpresoj që nuk do të ndodhë, por në situatën aktuale nuk ka diskutim politik për ndërprerjet mandatit ose dërzim të mandatit të këtyre kryetarve. Zënja Kusari Lila, për mu, apo mu më duket pak fatkeqe kur i dëgjoj udhëhecit e institucioneve të Kosovës, përfshirë tash edhe ju, që thoni se zgjedhjet janë pengu nga Serbia, se serbët e Veriut janë të friksuar, janë të kërcënuar. A mjafton të ankohemi se qytetarët tua, qytetarët për cilët ju keni përgjegjësi, friksohen nga dikush, shantazhohen nga dikush, kërcënohen nga dikush, çka është bërë që ata të mbrohen? Dhe në këtë kuptim,
A mos ka pas nevoj për një koordinim pak ma serios, sepse deklarata e fundit e ambasadorit Hovenier na thot diçka tjetër, thot që nuk e kanë bështet mbajtjen e zgjedhjeve, që do me thonë kanë kërku një afat tjetër ndoshta për mbajtjen e zgjedhjeve, ndonë se ka pas një deklaratë të Quintit që e mbështesin. Realisht nuk kanë pas se si mos më mbështet një proces i cili është ligjor në pajtim me kushtetutën krejt në regull, por për me qenë funksionale, nështë ta ka pas nevoj për edhe për pak ko në mënyrë që bashkësia ndërkombëtare, duke u pas bashkërendu me institucionet e Kosovës, të kishin bë presion mbi Beogradin. Dhe, apropo kësaj, apo në vazhdim të kësaj, në Kosovë realisht është pritur, sidomos nga ju dhe nga presidentja Osmani, një shtytje, një presion më i madh ndaj qeverisë Kurti, ndaj grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, që të orientohen pak ma shumë në raport me koordinim me bashkësinë ndërkombëtare, i cili realisht lëvizjes vetëvendosje në fillimet e veta i ka mungu ashiqare. Okej. Nuk e kisha quajtur fatkeqe deklaratën, do më thonë për procesin që ka ndodhë në veri, për arsysë se është realitet. Dhe ky realitet është mundu të parandalohet, në fakt, apo edhe të menagjohet, me shtimin e forcave policore atje, për të ndalë këto grupe, me vendosin e punkteve të policis, me hapjen e rrugve të cilat kanë synu qarkullimin e lirë të qytetarve për të mos u bloku rrugët kryesore, si që ishte bërë tradit që në momentet qëfar do krimit ose nëzitjes e krizës nga ana e grupeve atje, të blokohen rrugë magistrale apo rrugë të cilat lirë të shatra dhe qytetet. Ashtë nuk po blokohen se kemi policë atje? Në fakt, unë nuk po them se nuk po blokohen se kemi policë atje, por ka një mas të shtuar të prezencës policëve në kuptimin e sigurimit të qetësisë dhe rendit, e para, e dyta, të hapjes rrugëve të cilat e bëjnë më të pamundur blokimin e akseve kryesore të lidhjes së fshatrave, qofshin ato që kanë qenë edhe fshatra me shumicë jo serbe. Kam vazhduar të dizim veturat e atyre që kanë vendosur të marrin tabelat e Kosovës. Ka pasur edhe arrestim. Ka është dështuar nga institucionet që t'i krijohet siguri? Institucionet e Republikës Kosovës kanë marrë informata mbi personat në fjalë, ka pasur edhe arrestim për djegje të veturave, si që dini, ka pasur politizim të skajshëm nga Beogradi për arrestimet e këtyre vandalve në procesin e friksimit dhe intimidimit të komunitetit sërbatje. Çështja apo argumenti se ndështë është dashur të pritet, të rritet presionin mbi Beogradin, është tregu se nuk është një faktori cili ka dhënë një rezultat diri më tash. Për arsye se ka pasur shumë situata në të cilat pritja apo lëshimi pe, apo elementi i shtyërjes në kohë për të prit në një ndryshim pozitiv në Beograd, ka rezultu me të kundërtën e asaj. Jo për koordinim, sepse nëse Amerikanët kanë kërku, apo nuk kanë kërku. A dini ju, Rahman, kështu, në fakt, atëherë, unë e di që herën e parë ka pasur brenga serioze në raport me çështjen e sigurisë. Herën e dytë, në fakt, ka pasur deklarata afirmative, nëse ju kujtohet, ato mund të gjenden letë se kanë qenë publike, të përfaqësuesve, po, edhe të Shteteve Bashkuara të Amerikës, edhe të vendeve tjera, që në procesin zgjedhor duhet të mbahet, që inkurajojnë palët të kufizohen nga qëfar do shtyrje e ndoni incidenti ose eskalimit të situatës, dhe që kanë tregu se po i monitorojnë për së afërmi procesin zgjedhor, ndërsa në pregaditje të ditës së zgjedhjeve kanë thënë se vlerësojnë punën e institucioneve për të siguru, për arsye se mbanin mend që dole në baraka kërkëndjes, të votimeve jo në shkolla ku thuaj se do të kishte tendencë për ndalim të procesit zgjedhor, që të krijojnë gjitha kushtet që procesi votimit shkojë ashtu siç ishte planifikuar. Domethënë nuk ka pas kërkesë ose sinjal se ky proces duhet të ndalet. Por tash e kemi edhe deklaratën e mbrëmshme. Që nuk lënë shumë hapësirë për interpretim.
ai ambasadori hovenier ose qeveria amerikane mund të kenë një qasje ose një këndvështrim tjetër në këto momente pas reflektimit ose pas këtij procesi. Megjithat, gjithë kanë dekri... reflektim qasje tjetër nga qeveria e Kosovës. Procesi zgjedhor. Po, nuk e di thënë të drejtën, nuk mund të bëj. Zakonisht nuk na ka qit shumë mirë kur kemi se në anë të kundërta. Jo, nuk shoh që jemi në anë të kundërt absolutisht, as nuk është diçka e cila ka ngritur ndonjë sinjal të krizës eventuale ose çfarë do mos pajtimi, është çështje e cila më shtën se në këtë rast ka qenë një vendim i qeverisë sipas afateve dhe sipas ligjeve në Kosovë dhe si i tillë ka ndodhur. Dhe në fakt shtyerja prej 4 muajsh dhe insistimi në fakt i Beogradit që të dështojnë në masën e daljes masive, sjellja e gjithë kabinetit qeveritar nga Beogradi në Rashk dy ditë para procesit zgjedhor, kanë qenë sinjale të presionit në të kundërtën, një presion ndaj Beogradit, po presion ndaj Prishtinës për të tregu edhe për të dhënë, domethënë atë pamjen se serbët janë të unifikuar, se qeveria e Beogradit është afër serbëve të Kosovës, por që është në kundërshtim me çfarë do vlere demokratike apo vlere e cila është në përputhje me funksionimin e mirëfillt demokratik. Ata kanë vetëm ta përfundoj, okay, Raman. Ata në fakt me atë sjellje dhe me këtë presion kanë parandalu që qytetarët e komunitetit serb të kenë përfaqësues të vet. Dhe kjo vetëm e ka vënë pa edhe e ka vënë në piqendër edhe një herë që komuniteti serb në Kosovë për dallim nga pakicat në vende tjera ku shteti am mundohet që sa më shumë të ngrit interesa dhe të drejtat e tyre, punon në të kundërt të interesave të komunitetit vet. Duke i përdorur ata ekskluzivisht si vegël politike për qëllime të veta dhe për asnjë interes tjetër. Po flasim shumë për krimin organizum në pjesën veriore, grupet, bandat, çdo ditë edhe në mesin e paneleve të ndryshme në për media, flasim, ngrisim shqetësimin. A keni pas në herë ndojë diskutim serios, qoftë në grupin parlamentar, por edhe në bashkëpresidim me ministra që vinë në grup parlamentar të kjo, për ndoj plan se si këto grupe kriminale, që kryesisht thuhet që janë të lidhura me Radojnqiç dhe Veselinovic, njëherë për gjithmonë të eliminohen nga pjesa veriore, dhe me pastaj, a keni diskutuar ndonjëherë që Kosova do duhet të kishte një plan qasje më të butë në veri në kuptimin e mbështetjes socioekonomike për nevojat e njerëzve, qytetarëve të tjerë që kanë probleme dhe kanë halle e cilët kushdo që shkon dhe viziton pjesën e Veriut të duket që ora atje është ndalur në vitin 1999. Domthonë janë dy pyetje që për mendimin tim çdo ditë i flasim, i diskutojmë, por ende nuk kemi noi sharim. Po. Në fakt po është diskutuar shumë herë. Është edhe në raportin 2 vjeçar të qeverisë për angazhimin e qeverisë në veprimet konkrete në veri. Arsyeja që e hapa këtë folder është se ka marrë disa informacione për arsye se me të vërtetë ka shumë të aktiviteteve të Ministrisë Punëve të Brendshme, të Policisë së Kosovës, të institucioneve tjera për shtrirje të infrastrukturës në veri. Domethënë vetëm në këto 2 vite në veri janë mbyllë 16 rrugë ilegale, të cilat kanë qenë funksionale për këto grupe kriminale dhe kontrabanda. Kanë fillu patrullimet e rregullta në liçenin e Ujmanit. Ju e dini se përpara shfrytëzu liçeni i Ujmanit për bën ndonjë foto pitoreske me njësinë speciale në bark, por me aq është përmbyllur ajo dhe ka ecë. Domethënë ato është dashur të bën në paralajmëri me paraprake tek. Çka po bëhet tash në liçenin e Ujmanit? Ka tash patrullim të rregullt të policisë së Kosovës. Ka prezencë të policisë së Kosovës. A mund të shkojnë lirshëm edhe qytetarët shqiptarë të Kosovës atje? Po besoj që mund të shkojnë, nuk tash rrethanat aktuale, do të thonë që të nisësh me një vetur e nuk mund të ballafaqosh me dikënd, atë po un e shoh nga në fakt edhe kolektemi deputet nga rajoni Mitrovicës që ka vazhdimisht prezencë përfshi edhe ditën e sotme, përfshi edhe ditën kur është bërë. Kam shkuar unë kam shkuar me biciklet, kam shkuar deri në veri sot. Problem. Pastaj kanë qenë në fakt janë shkatruar 69 grupe kriminale në tërsi në nivel të vendit, përfshi edhe grupet, domethënë multietnike, që mos ta bëjmë ose mos ta japim konotacionin që në aspektin e organizimit kriminal kemi vetëm një etni, domethënë në shumë raste. Para parasisht edhe kur po i lexoni kështu të shkruara 60 grupe kriminale kush pas kanë qenë. Jo, këto janë në tërë territorin e Kosovës, e përmenda. Mirë, po kanë qenë edhe pasur edhe shkatrime grupeve kriminale edhe më herët. Kjo është edhe puna e institucioneve të rendit, por po e
potencioni tash e disa herë si një arritje e madhe e qeverisë dhe duke ardhë me letra të shkruara, si kjo po ndodh për herë të parë. Ka pasur ballafaqësim me krimin gjatë gjithë kohës. Unë vetëm po përgjigjem në pyetje që Gazmiri e bën. E parashtroj, a keni diskutuar për organizimet në organet e sigurisë për parandalimin e këtyre grupeve në veri? Po, dhe unë po ja dëshmoj. E para, e dyta po kemi diskutuar. Po diskutoj për çasin se si po i përshkruani këto. A dim se po i përshkruaj, por ashtu si duhet kemi se përfaqësuesit e pushtetit janë duke ardhur me letra, duke u thirrë në statistika. Jo, jo, unë ne do të jemi diçka që ka ndodhur edhe më herët. Po diçka që ka ndodhur, po duhet statistikat janë ato të cilat faktet janë kokforta që e tregojnë dallimin midis vitit në vit në raport me zhvillimet në teren. Unë mund të flas në terma generalizuar, nëse doni un po e mbyll këtë edhe po flas. Po unë ideja ishte që janë shkatruar para 3 vjetësh, para 4 vjetësh. Po për shembull, ajo çfarë ka ndodhur me ndalimin e laboratorëve të drogës, 5 prej tyre dhe 3 të kriptovalutave, mining procesit, që mos të bëjmë si aktivitet kriminal edhe aktivitetin e kriptovalutave, miningun që ndodhë në veri, ka ndodhur për herë të parë. Do më thënë, nuk ka pasur, të e ka pasur e kundër ta. Dhe si proces është, mining është diska që po ndodhë 3-4 vitet e fundit. Jo, ka pasur shumë. Sa mundu të dollë para 10 vetësh kur s'ka pasur mining? Jo, të tregoj, ka fillu prej vitit sakt që e shohim me konsumin energjisë elektrike në veri, ka filluar prej vitit 2017, ka një kështu një rritje të me një hershme në vitin 2018, kërkoj ndje se duhet me t'i përmen numrat, se nuk e shumë që mos tjesë alergjik në taj shifrave. Në vitin 2019, Kosova thusë e pastaj, dhe e grupeve kriminale duke u parasitur dhe nashtu, 60 e sa grupe Adriatik, ne nuk është që s'kemi vuajtur nga paragjykimi edhe gjykimi vazhdueshëm, e natyrisht edhe pasojat i kanë bërë qytetar prej organizimeve kriminale të cilat kanë pasur lidhje edhe me strukturat të mëhershme të shtetit, e natyrisht pastaj edhe me proceset që të kanë reflektuar në rrugën e integrimit. Tash, sinqerisht, ekziston një situatë në të cilën, në secilin përfaqësim të vendeve të rajonit domethënë të Ballkanit Perëndimor, deklarohet që Kosova është udhëhecëse në ngritjen e indeksit të demokracisë, të sundimit të ligjit, të rendit të ligjit, dhe natyrisht është një situatë krejt tjetër në të cilin përmendesh si front runner në këto reforma, krahasu me vende tjera. Në fakt këto disa nga këto grupe kriminale kanë qenë të lidhur me strukturat e pushtetit. Po më shkuën disa, kam edhe disa informacione për këto kemi të zgjuar edhe në kuvendin e Kosovës këtu me listë. Jo, ndoshta këtu në këtë formë se di Gazmiri ka qenë duke përcjell atë seancë kur jam përmend kuvendin e Kosovës, kështu që pjari këtu. Katër objekte dhe stacione të reja policore janë në veri, që nuk kanë qenë. Do më thonë, janë vendosje e zyrtarve policorë bashkë me infrastrukturën për cilëse. E mbanin me në dramen që diskutohi, kur u tërhoqen përfaqësues të Komitetit Sërb nga institucionet dhe kur folej e prezentohi fatkeqësisht nga përfaqësues tonë, edhe në kuvend Kosovës, prezantoheshin fotografi të policëve se s'kan ku të qëndrojnë, se porin jashtë, se nuk po kanë ushqim të mirë, e kështu me radhë me ditë të tëra, është punu intenzivisht në këtë periudhë kohore, do më thëmë prej nëntorit vitit të kaluar, deri më tash, që të ketë infrastruktur për cilëse, që të ketë mirë fili prezencë të policëve në stacionin policore, dhe natyresht edhe të ketë mundësi të ndrimit dhe funksionimit të si duhet. Gjithashtu që ka nuk ka ndodhë ma heret, e po ndodhë dhe ka ndodhë tash, ka shtrirje të infrastrukturës kablore në veri, përfshirë antenat e transmitusit publik, përfshirë antenat e operatorve të telefonisë mobile, e natyresht edhe mundësin më të mirë të komunikimit me radiolidhje dhe të policëve dhe të organeve të sigurisë. Kemi edhe shumë, se dea, edhe një shumë, në një kontekst, po ndalë, në një të regoni kur do një balafaqësimi me Serbinë dhe Sërb në veri që po shprehin pa dëgjueshmëri qytetare. Madje nga data 1 e këtij muaji pas disa ditësh kanë thënë se kjo do të intensifikohet. Dhe derisa ne në studiot televizive në kuvendin e Kosovës diskutojmë për një shtrirje sovranitetit me kryetar të cilët qytetarët nuk do të shkojnë për shërbimet e tyre dhe mund të vazhdojnë të shkojnë të ata që shihen si paralel, që qytetarët, shumica atje, i kanë praktikuar institucionet e vendit dhe nuk kemi ende zgjidhje se si të kthehen, me një stagnim të implementimit të marrëveshjes që është arritur dhe nuk shohim se si do të ketë një zgjidhje, ka filluar të hyjë sërish ideja se po shkojmë drejt një ballafaqësimi që mund të çojë madje edhe në ndarjen, si një ndër skenarët më të kësin të asoj pjesët vendit, ne flasim për një normalitet, do shta krejt fin
janë disa grupe kriminale, është shtrir kablori, është shtrir një antenë. Absolutisht. Në fakt unë mendoj. Ne kemi shkuar mbrapa me integrimin. Unë mendoj. Me integrimin jemi mbrapa. Është ashtu. Adriatik, unë mendoj që kjo qasje është një farë forme e minimizimit përpjekjeve enorme e para, e dyta e vlefësimit edhe të rezultatit që realisht edhe qytetarët komunitetit sërb evrejn atje, edhe e shohin. A e dini ju se... Jo, që për ju tregoj. Se njashtë institucioneve, zonja Kusarili. Është para gjykim thuhet se ata nuk kanë më shku me kërku asë një shërbim prej kryetarëve të zgjedhur. Është para gjykim. Është para gjykim e para. Është gjithashtu para gjykim. I cili ka probabilitet të madhë të... Ndjeoni vetëm ta përfundoj argumentin. Pastaj është gjithashtu kërcënim i listës sërbe. Jo i qytetarëve të komunitetit sërb që do të ndodhë diçka mbas 1 qershorit. Sipas vlerësimit që e kanë bërë OJQ-së sërbe, pranushmëria apo mbështetja për listën sërbe, muajin e kaluar në 4 komunat në veri ka dalë 8%. Besueshmëria tek qytetarët e komunitetit sërb. Jo, të lutem, se nëse flasim për argumentet që i prezanton lista sërbe, është mirë gjithashtu edhe të shohim se në emër të kujt dhe me çfarë kredibiliteti flasin ata të cilët në vend se ti përfaqësojnë ata qytetarë në emër të cilëve po flasin, kanë përfaqësuar fuqinë. Me ose pa listën sërbe, si do të kthehen sërbët që janë qytetarë të Republikës së Kosovës në institucionet e Republikës së Kosovës? Ky proces është proces gradual që e kërkon ndërtimin e besimit, që e kërkon tash spari kontaktin dhe kthimin në ato organizma lokal, të më thonë në administratën lokale. Gjithë kryetarët që janë betu tre sot dhe një më heret kanë bëftes dhe kanë paralajmëru hapjen e konkurseve për vendet të reja të punës, në të cilët kanë inkuraju qytetarët të komunitetit sërb të aplikojnë, e natyrisht edhe angazhimin e tyre edhe në pozicione tjera. Dhe kjo duhet të mbetet fokus e për kushtimi neve të gjithve, për arsye se për kundrejt, që një numër i konsideruar i përfaqësuesve sërb kanë lëshuar institucionet, kemi pas prokuror, gjyqtar, polic, kemi pasur gjithashtu jave muajve të fundit, ankesa mbi një themi lëshim ose një vendim të cilin kanë qenë të shtyrë dhe cilin tash ata që i kanë shtyrë në këtë vendim nuk përjurin karshi me premtimet të tyre. Kemi pasur rasën tashmë, Serbia ka fillu t'i persekutoj, i ndalë, i Burgos, ata të cilet kanë thënë se paga që është premtu nuk është e njëjta, se ata nuk i kanë lëshuar institucionet me vetë dëshirë, dhe natyrisht për ne, për vetë se atë që ka e tha Rahmani Mahere, ankimimin si proces, jo të lutem, në vend se ne të kemi ankimimin si proces, dhe më thonë, të regojmë se po neve që ka me bose Serbia po i shantajon, ne po mundohemi me gjitha ato shifra që i përmenda, që të ofrojmë siguri, gradualisht që të kryot këto ura besimi në mes të komunitetit e munguar, i mbajtur i izoluar me qëllim nga po kjo listë sërbe, dhe gradualisht këta njerës të shohin se nëse dëshirojnë jetën në vendbanimet e tyre, për çka ne inkurajojme dhe natyrisht do të punojmë maksimalisht që të shohin, edhe të jenë pjesë e vendimarjes e natyrisht prej qeverisjes lokale deri tek ajo qendrore. A e shtrojmë pak më ndryshë problemin, zonja Kosari Lida. Po du mi përmbledh dy pyetje që cilave i po më duket sikur ju shmangët. Te cila është strategjia? Ka me statistika pa statistika? Jo. Me fakte, cila është, a ka një strategji dhe qka ka ndodh me, a ka strategji të qeverisë Kosovës, kuvendit Kosovës dhe qka ka ndodh me premtimin e zotit Kurti për nisin e dialogut të brendshëm që ka qenë një ndër ato shtyllat themelore, ma djetë për tashmong dialogun me Serbinë, po ajo është e qështje tjetër. Ju jeni udhëhecës e grupit më të madh parlamentar në historinë për mduket të Kosovës, apo? Po, historinë e re, se nuk e di sa ka pasur. Historinë e re, pa, ajo është... Pasur sistem monist. Atër ka qenë monist dhe sigurisht që nuk mu i mushty me ato. Do me thonë, dhe detyra ju, ju i keni marrë votat edhe në biqat bazë, për me njës dialogun e mërënshëm, dërë të tjera, po thamë, jo vetëm për ato. A keni kërku në herë nga qeveria Kosovës që të njësë me përmbush këtë premtim? Sepse, ajo që pyti zoti Raci, ke, a u është ofru sërbëve të Kosovës një perspektivë socioekonomike, që ka është bo përveç shtrirje së policisë, se policia është represion në një farë mënyrë, deshëm apo s'deshëm na. Policia logaritet si një masë represive. Ata njerëz atje kanë nevoj që me masa represive të mbrohen nga grupet kriminale, po në anën tjetër të ofrohet edhe një perspektiv tjetër, qaj dialogu i mërënshëm cilin ka premtu zoti Kurti. A është bërë diçka në këtë plan? Po, faleminderit shumë për pyetjen, është po shumë e rëndësishme të
ceket që takimet me përfaqësues të komunitetit sërb në Kosovë kanë ndodhur vazhdimisht. Në veçantë janë intensifikuar këtë vitin e fundit, po flas përfaqësues të organizatave jo qeveritare, përfaqësues politik të cilët nuk kanë qenë lista sërbe, përfaqësues të veç qytetarëve që jetojnë në veri ose edhe në komunat në jug të vendit, por për të cilat nuk janë bë publike fotografitë, nuk janë dhënë emrat e tyre për shkak se ka pasur rrethana në të cilat ka qenë kryeministri ose ndonjë ministër në një familje të komunitetit sërb, jo në veri, po në jug të vendit, dhe të nesërmen personit në fjalë në ndërmarjen lokale ku ka qenë një drejtor tjetër sërb, i është përjashtu bashkëshortja nga puna, është largu ose është kërcnu tek fëmijët e kështu me radhë. Ideja nuk është e krijimi të dialogut social për kamera apo fotografi, ideja është në ndërtimin e këtij komunikimi. Ne ju po thoni se kjo po ndodh. Po po ndodh absolutisht. Edhe në nivelin e kryeministrit, edhe në nivelin e zëvendës kryeministrit, edhe në nivelin e ministrave të dikasterve. Në masën e cila po mundohet të ofrohen sa më shumë përfaqësues të komunitetit që të jenë pjesëmarrës në jetën aktive institucionale. Tash vetëm ka filluar të ndryshojë. Ai bie se po na mund lista sërbe pastaj, se ata duke përdorur shantazhin, kërcënimin, atëherë jo, po i detyrojnë sërish që mos dalin jo, serie, dalin nga institucionet. Tash tregoj, ne si Kuvendi i Kosovës i kemi dy procese aktualisht. Kemi edhe procese të përzgjedhjes së antarëve në burdet të ndërmarrjeve publike, në të cilat ka kuotë edhe në baza etnike, nuk po përmendi emër të organizatës, por kemi aplikant të komunitetit sërb, çfarë nuk kemi pasur deri më tash. Kjo po flas për javën e fundit. Dhe më thonë, vetëm ka fillu interesimi, kanë fillu komunikimi qoftë për mes ministrit të komunitetit dhe këthim, zotit Rashi, qoftë për mes direkt aplikimeve, e pastaj edhe komunikimet me përfaqësues të zonave prej nga vinë ata, vazhdimisht prej komunave, prej ka vinë, me komunitetin shqiptar ku bashkjetojnë. Dhe kjo për ne është kthesë, cilë natyrisht se ne tashmë nuk e marim themi tupanin edhe dalime të promovojmë për arsye se nëse po ndodh diçka tjetër, por gradualisht me një shtrirje e cila e para nuk e cenon sigurinë ose integritetin e tyre, e dyta nuk e cenon procesin dhe e treta arrin në finale suksesshëm, po e shtym këtë punë. Dhe ne po e shohim edhe në kuvend, edhe në institucione tjera se gradualisht ka filluar komunikimi në disa raste edhe me iniciativë të përfaqësuesve të komunitetit sërb. Dhe cilat do të jenë rezultatet? Nuk ka pashmangshëm është të ndodhë një normalitet në komunikim, një integrim i plot, e nëse cilën rrethon i plot. Po, nëse cilën rrethon në një shtet në të cilën prej kushtetutës e deri tek ligjet relevante, përfshi faktin se kemi edhe ligje vitale, të kategorizuara si vitale, tek ne, ku kërkohet votimi në kuvendin e Kosovës me 2 të treta të përfaqësuesve të atij komuniteti, duhet të ishte në benefit edhe duhet të ishte në përmirësim të jetës. Duhet integrimi plot derisa kemi, të më thëmë, bojkotim të institucioneve dhe mos këthim të njerëzve në punë, si? Jo, unë po e them që ne e jemi duke e vrejt një ndryshim në këtë qasje. Do e shohim tash ne, sot i ke betimin e tre kryetarve, ditë më pare ke pas betimin e kryetarit të Mitrovicës dhe i tje dhe kryetarit që ne i shuajnë paralel. Po, ke pasur intervisten e nën kryetares, e cila deklarohet mbi qasjen dhe planet e soja, dhe zërat të tilë do të shtohen në ditët në javët në vijim, e naturisht deri të kryetares të cilën nuk e kam votuar bashk kombasit e soj. Mirë, unë po them që ne mund të, gjithmonë mund të zgjedhim që të dorëzohemi para rrethanave. Mos po ja bëjmë shumë sefin vetës, jo. Kjo do të jetë zgjidhja për integrim, se mos për shqasim duke e bërt lehtë këtë, që të ballafaqohemi në një situatë që kërkon pra zgjidhje të thimshme. Jo, Adriatik, ne jemi pamb e si shtet i ri, jemi ballafaquar më herët në historinë tonë me rrethana shumë më të vështira, me situata shumë më të rënda, edhe kemi pasur vizionin e qartë. Edhe kësaj radhe, vizioni i shtetit dhe për shtetin e Kosovës është shumë i qartë. Është një shtet dhe të cilin të drejtat e garantuara të komuniteteve, edhe përfshi edhe komunitetin pakisë natyresht, në veçanti, do të jenë ato të cilat do të jenë në fakt si proces apo si garanc për kthimin edhe jetën e përbashkët në Kosovë. Dhe këtë pa thot shefja grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, partisë që i ka fituar 50% dhe e cila në secilin tubim të saj mban vetëm një flamur, flamurin etnik, pra të një etnie të caktuar, dhe duke folur për asociacionin që thuhet do të jetë shumë etnik, sërish protestohet me flamurin një etnik. Si të
të bën këto dyja bashkë, zonja Kusari Lila? Në fakt, unë mendoj se këto janë bërë bashkë. Ne kemi përfaqësues institucional kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti, përfaqësues i Republikës së Kosovës me flamurin e Kosovës, bashkë me gjithë të tjerët në kabinetin qeveritar. Mendoj që ajo, domethënë tërheqja një paralele të tillë tashmë e ka tjetër kuptim për arsye se flasim për përfaqësues politik të një partie politike dhe përfaqësues institucional. Dhe jemi të vetëdijshëm që në momentin kur lëvizave të vendosje, kur ka hyrë në procesin zgjedhor, është hyrë në procesin zgjedhor të Republikës së Kosovës. Po ne edhe i kemi parë tubimet dhe manifestimet publike të lëvizjes vetë. Tash jam këtu fol për tubimet e lëvizjes si subjekt politik, apo jam këtu fol për procesin e integrimit në shtetin e Republikës së Kosovës, si thirrë dikush që të integrohet dhe t'ju t'ja valvitni flamurin etnik para fytyrës. E that kur ka hyrë lëvizja vetëvendosje në institucione, po ne e dim se lëvizja vetëvendosje edhe kur ka hyrë në institucione në parlament e ka vendosur flamurin kuqezi përpara. Po, edhe besoj që nuk ka shqiptar që e mohon, ose nuk do duhet të kishte që e mohon flamurin shqiptar, se për ne është flamuri kombëtar. Dhe jo pastaj për të nxjerr nga situata që po shtrojnë. Si jo, bëhemi një shtet multietnik, dhe të integrohet një komunitet pakis, jo, që është vetën se është i rrezikuar, duke ja valvitur flamurin jo të shtetit, të përbashkët, por të njëjtë. Se mendon që në institucione në kuvendin e Kosovës ja kemi valvit komunitetit serb ose në komuna komunitetit serb flamurin kombëtar, ju themi kemi thënë e janë se tash kuvendi është shqiptar. Është mesazh politik. Kuvendi i Republikës së Kosovës është e vërtetë është me shumicë shqiptare. Po? Prej tyre 100 deputet janë shqiptar, 20 të tjerë kanë ulse të garantuara, 10 prej tyre të komunitetit. Po është kuvendi një shteti multietnik. Absolutisht, në multietnikitetin e ka të shkruar në kushtetutën e vet. Dhe si të tillë, lëvizja vetëvendosje si fituese e zgjedhjeve e ka pranuar edhe e respekton kushtetutën e vendit dhe natyrisht edhe tash në këto institucione bile ky nuk është argument fare për procesin e integrimit. Për arsye se përpjekjet për të integruar, për facimin e komuniteteve pakic asnjëherë më parë nuk e mbu përpjekje më sinqerta. Është hera e parë me këtë strukturë qeverisë, se që në qeveri ka zëvendës kryeministrë të komunitetit bosnjak, ministrë të komunitetit turk, ministrë të komunitetit egjiptas. Ne kemi në grupin parlamentar gjithashtu multietnik, po egjiptian, po ka rom ashkali egjiptas, bosnjak, turq dhe zëvendës ministra që kanë përfaqësues e atyre deputetëve që janë të ulur në grupin multietnik. E tash, gjithë këta kur asnjëherë nuk ka pas përfaqësim më të lartë në aspektin multietnik dhe në aspektin gjinor. Do me thënë nga sa janë 15 ministra dhe zëvendës kryeministra, 6 janë gra. Dhe tash, në gjithë këtë, e të shohim qasjen progresive, qasjen për të vunë pa vlerat të interesat e gjithëve në Kosovë pa dallim, e ju ma përmendni mu fushatën e lëvizjes vetëvendosje në procesin zgjedhor, që është drejtë, se cili subjekt përkohshme, nuk ka qenë e përkohshme, dhe mbetet si vlerë mbi ato që farë është ndërtu. E përkohshme është dalja nga institucionet të sërve. Unë e shoh jo vetëm të përkohshme, po gjithashtu gradualisht do t'i humbë edhe kuptimi në raport me atë se çfarë ka nevojë komuniteti serb. Ne në kuvendin e Republikës së Kosovës, kur kemi pas diskutime, sa ishin tashmë gati një vit që janë lista serbe prezent, por edhe kur kanë qenë aty, kur kanë diskutuar për çështje të përfaqësimit të serbëve, kanë qenë vazhdimisht në kërkesa të cilat kanë vu në një farforme pa insistimin apo shtytjen që ata e kanë prej Beogradit. Qofshin për shembull e mbajnë mend si përfaqësuese opozitës kur kam qenë në Komisionin për Ekonomi Ligji Trepçës. Gjithsa komentet që vinin aso kohë prej listës serbe kanë qenë në raport me kërkesat dhe aspiratat e Beogradit mbi Trepçën. Nuk janë marrë parasysh natyrisht. Ndërsa në periudhën tjetër kur është mundu të ketë çfarë do themi normaliteti në komunikim me kolegë deputet, është vërejtë se nuk ka pas interesim sinqert. Po ka pasur kërkesa, ju e dini, e keni përcjellë, seancat janë publike, të hapura, reagimet e vetme, në fakt publike kanë qenë në kuvend, kur është votu një rezolut për gjenocidin e Srebrenicë, cilën Kosova ju ka bashku gjitha vendeve tjera të rajonit për jashtë të Serbinë në njohjen e kësaj pasake, në fakt, një procesi gjenocidial në Bosnjë-Hercegovinë, në Srebrenicë, dhe pastaj dalja e tyre në formë protestuese nga seanca e listës serbe dhe dalja gjithsesi deklarata e tyre kur kemi votu rezolutën në mbështetje të Ukrainës kur ndodhi agresioni pa provokuar rus ndaj Ukrainës. Dhe në këto të dyat nuk kemi pa qëndrim të komunitetit serb në Kosovë, kemi pa qëndrim të Aleksandr Vučićit në Kosovë, në parlamentin e Kosovës, por nuk kemi pa asnjëherë deputet të
listës sërbëse të komuniteti sërbë në këtë legislatur për flasë, që ka dalë në kuvendin e Kosovës, ka përdor atë fëltore, për të kërku të drejta, për të kërku investime në infrastrukturë, për të kërku siguri për qytetarët e vetë, e kështu me radhë. Dhe tashmë kjo tregon se nuk është që kanë dalë dikush kushtet për integrim, por ka qenë dikush tjetër që i ka mbajt ato se i ka përdor si vegel për një, themi, një të drejtë, cila i mohohet një komuniteti dhe e them prap e ri përsëris, rallë ndodhë në Evropë, nuk e di akon do një vend tjetër, në cilin shteti jam, komunitetit vetë jacenon të drejta, si që jacenon Serbia, komunitetit sërbë në Kosovë. Si mas kësaj logike, Kosova përjetësisht ka shansa që të mbetet e blokume për shkak të ndikimit të Serbisë. Do me thonë, po, kanë kalu 20 sa vjetë dhe është situata njëjtë. Prap është Serbia ajo që vendosë, ju e thatë, deputetet sërbë në kuvendin e Kosovës angazhohen. Janë angazhu, tash ose po vinë, tash do me thonë bojkotojnë komplet. Do me thonë, gjasat janë që Kosova përjetësisht jetë e blokuar nga Serbia. Jo nuk pajtuna. Është roli, po mirë, qështë do një medalë nga situata? Unë them se ajo që farë është duke ndodhë në kuvend dhe institucionet e vendit, është një proces i cili e tregon edhe një, themi, një riorganizim, ndoshta, ose riveprim të përfaqësuesve të komunitetit sërb, para se të kthehet në atë çfarë duhet të jetë përfaqësim normal. Do të thonë, është sikur se kur të ndodhë një thyerje, ndonjë gjymtyre, dhe për ta vendosur në vend, do të ketë dhimbje ende. Do të thonë, do të ketë ndoshta dhimbje më të madhe nëse themi rastësisht thyhet dora dhe duhet vendoset në vendin e vet ashti përmes procesit në gipsit, se sa kur është thyhet herën e parë, se kur thyhet herën e parë është ajo nxehtësia pak që e domethënë e humbat ndjesinë e dhimbjes. Prandaj është po kjo ndjenjë e dhimbjes së kthimit të gjërave në vendin e vet. Është po ky reagim, po kjo ndjenjë e asaj që ndoshta e kam humb krejt këtë punë. Jo, unë e shon të kundërten. Do të thonë, në jetën institucionale, përfshi në kuvendin e Kosovës prej vitit 2017, nuk e kom po asnjëherë një rrugë më të qartë, qoftë të procesit të integrimit, qoftë të mos zbrapje së institucioneve për këthim të normalitetit në veri. A që thjesht është. Do të thonë, kemi... Nuk po e shoh nuk ishte zbrapë se kthimin e normalitetit. Esja dorë nga tabela. Jo, unë nuk po them se tash është normal komplet. Po unë po them. Në veri nuk ka institucione, zonë Kosari. Në veri nuk ka institucione të Kosovës, ka policë. Jo, ka dhe institucionet Kosovës, tash ka dhe kryetar të komunave, ka dhe asamblej komunale, jo, e ka dhe përfaqësues të cilët gradualisht... Nëse dojmë me bo lojen gjoja se... Jo, Rahman të lutna. Dhe gjë mund të bëjmë me këtë situatë, vetëm loj jo. Për arsye se e para situata është serioze, e dyta janë masa të betu kryetarët, janë masa të domosdoshme. Ku i kanë zyrat kryetarët, ku do t'i ofrojnë shërbimet për qytetarët ata kryetarë? Në fshatin Lip, në fshatin Boletin, edhe në kjo fshatë që është ngjitur me Mitrovicën, që është i banuar vetëm me shqiptarë. Edhe në Mitrovica Veriore. Jo, Mitrovica Veriore është diçka tjetër. Në qytet ajo është. Këto tjera janë në fshatra. Po, ajo që ka e thash edhe ma herët i që ndrej propa, që kjo është vetëm një proces drejt një rrugë, ku kryetare do t'jenë në zyret e veta, ku do t'ket normalitet për atë sa do t'ket, do me thënë, këthim gradual, edhe të besimit. Ka pas një kërkes të qartë të bashkisë ndërkombëtare që të mos tentohet organizimi i betimit, inaugurimit kryetarëve në ndërtesat komunale. Nuk është ideja të krijohet asnjë situatë në të cilën dikush e ndjen qoftë provokim apo mund të jepet shkas për ndonjë incident. Mirë. Dhe kjo shkon gradualisht. Procesi i parë është i betimit, ajo i cili ka mund të jetë, domethënë me përcjellje apo me intimidim që mund ta quajnë të disa atje, por procesi i dytë është gradualisht komunikimi me qytetarët dhe pastaj përcaktimi edhe emrimi i drejtorëve dhe përfaqësuesve komunal, që natyrisht do të jenë në shumicën e komunitetit serb për të kryer detyrat për cilët janë zgjedhur. Por në anën tjetër, kuvendi i Kosovës është praktikisht i bllokuar dhe nuk mund të votojë ligjet për cilat kërkohen 2/3 e kualifikuar me të pakicave për shembull, sepse nuk ekziston, sepse serbët nuk janë tashmë deputetë serb, janë larguar nga institucionet. Në anën tjetër, mos i përmend më të dashur. A bën vetëm ta korrigjë një? Që nuk po mrin as me pa kuorum për pothuajse për jo, sa i përket ligjeve vitale, për qartësi dhe për informim të publikut. E para, deputetët sërbë në
aspektin ligjor, janë kthy kanë dhënë betimin edhe nuk kanë ardhur. Nëse zgaboj kanë ardhur vetëm edhe një herë tjetër për nënshkrim, do të thonë për ruajtje të mandateve të tyre. E para, e dyta, ligje vitale, aktualisht që i kemi në kuvent, që ta din edhe opinioni publik, është edhe një ligj pjesë të cilit është diskutuar shumë herë edhe gjatë negociatave apo procesit të dialogut, ligji për liritë fetare. Në cilin është kriju, është në fakt cilin parashihet, ashtu siç parashihet edhe me bashkësi tjera fetare, formalizimi i organizimit të bashkësive fetare, në këtë rast edhe kishës ortodokse, ndërsa, përderisa nuk janë ata në kuvend, nuk do të futet në votim. Ende është në shqyrtim, është sponsorizuar si ligjit është zyra e kryeministrit. Besoj në seancën tjetër kur do të trajtojmë vazhdimet e pikave të mbetura, do të jetë dikush nga zyra e kryeministrit apo vetë kryeministri i Republikës zoti Albin Kurti për prezantuar këtë projekt ligj dhe mandej shohim se për arsimin e cili kërkon shumë është verifikuar më parë. Po, për arsimin e lartë, pastaj është për veçeverisjen lokale, i cili është për ligji festave, këto katër janë aktualisht. Gjithashtu, një, do më thonë, një ndikim e ka pas edhe tek reforma zgjedhore, se kam dëgju që kanë fillu tash edhe organizatat e shoqërisë civile, kanë diskutu se kanë dalë që reforma zgjedhore nuk është përmbajtësore, si që kanë prit ndryshime ma përmbajtësore. Reforma zgjedhore ka pas konsenzus të përgjithshëm politik të gjitha partive, është udhëheqë nga partia më e madhe opozitare, me pjesëmarrje natyrisht edhe të opozitës, edhe të lëvizjes vetëvendosje, edhe të grupit multietnik, por edhe gjitha partive tjera opozitare, por që ajo çka është ka ardhur deri te ajo se kanë ardhur ndryshimet deri në kufi ku nuk kërkohet ndryshime kushtetuese, për cilat natyrisht do të kërkohej prezenca e përfaqësuesve të komuniteteve, në këtë rast komunitetit. Zona Kusari. Është një pytje që është shumë interesante për publikun që në Kosovë nuk po diskutuar shumë. Ju keni qenë para do kohë edhe në Parlamentin Evropian, edhe këto ditë Parlamentin Evropian e ka miratur raportin e Komisionit për Kosovën, që ne kemi quajtur raporti i progresit në të kaluarën. Atje thuhet, në njërin prej gjetjeve të raportit për vitin e kaluar, thuhet se Parlamenti Evropian, po citoj, për me qenë shumë i sakt, është shumë i shqetësuar për rritjen e ndërhyrjeve të huja, keqdashse në formën e fushatave të dezinformimit, të organizuar nga disa aktorë, veçanërisht nga Rusia dhe Kina. A jeni të vetëdijsuar për këtë ndërhyrje, në kuptimin e informacioneve zyrtare, qoftë nga organet e rendit, por edhe nga diskutimet që keni pas me Parlamentin Evropian dhe raportuesin për Kosovën, për çfarë ndërhyrje nga jashtë po ndodhë në Kosovë momentalisht, sepse kjo ndërhyrje po ndodhë në gjithë Ballkanin Perëndimor dhe natyrisht që Federata Ruse është më aktive janë këtë drejtim. Po, në fakt, Kosova ka pas vlerësimet me një hershme, të rrethanave sigurisë në veçantit të krasti i dezinformimit apo informatave të rreme, dhe në këtë edhe pas fillimit të luftës në Ukrainë apo invazionit rus ndaj Ukrainës, ka pasur ndalim edhe të sinjalit e natyrisht edhe të emitimit të kanaleve të cilat mund të kem pasur qasje, në konform edhe sankcioneve njëjtë të Bashkimit Evropian. Në të njëjtën kohë edhe qeveria e natyrisht edhe bashkësia ndërkombëtare, në veçantë ambasada amerikane përmes projektit të vet të USAID-it janë drejt për drejt të angazhuar me institucionet e rendit në procesin e vlerësimit të gjitha rreziqeve. Kemi pasur edhe sulme kibernetike të cilat kanë ndodhur tek institucionet e Kosovës, edhe nuk kam dyshim se do të ndodhin prap. Nuk kanë ardhur vetëm nga Rusia, kanë qenë një periudhë një grup nga Irani e natyrisht edhe Kina nuk përjashtohet. Por që në këtë rukëtim mendoj se kapacitetet tona do të vazhdojnë të ngriten. Kosova gjithashtu ka bëjë hapa enorm edhe në procesin e i qeverisjes e natyrisht edhe ngritjes performancës e shtrirjes digitale, e cila krahas mundësive ofron edhe rreziqet për mundësitë e sulmeve e natyrisht edhe domosdoshmërin pastaj të krijimit të sistemeve backup, por që në këtë proces nuk kemi të izoluar dhe nuk kemi vetëm. Prezenca e thashtë edhe më herët përveç organeve tona të rendis, latë janë në përcjellit të vazhdueshme të situatës, është e koordinuar për së afërmi dhe shumë ngushtë edhe me përfaqësuesin veçantë të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Është edhe një çështje që mund të ketë ndërlidhje me këtë punën e dezinformimit dhe financimeve,
Si pas raportimeve, në për media thuhet që Serbia prej vitit 2013 deri në 2019, diku deri në 507 milion euro ka investu në Kosovë. Ende askush nuk din zyrtarisht ku kanë shkuat të mirë. Ka pasur në fakt për këtë shumë, për disa shumë atjera, ka pasur edhe diskutime edhe në parlamentin e Serbisë, ku është kërku llogaridhënie prej Vučićit, duket se... Përmendet edhe në raportin e progresit në Serbinë. Në mesin e tjerave e përdor kinse edhe investimin apo mjetet që deklarohen si ato që janë të destinuara për Kosovën, edhe për qëllime tjera, edhe kriminale, edhe korruptive. Prandaj, për shumat të tila, besoj që duhet tjetë një proces shumë mai sofistikuar i vlerësimit e jetimit, që në një të ardhme tjetër, kur kemi një Serbi demokratike, mund të bëjnë bashkarisht prej andej dhe këtej. Pranuesit na dihet se ka pasur ndikim dhe financim të vazhdueshëm përveç strukturave më stemi vetëm kriminale dhe paralele, tashmë drejt për drejt ka financu gjithë këtë destabilitet që ka ndodhë në Kosovë, prej muajt nëntore tutje, përfshi këtu pagesat, fondet e veçanta për atatës që janë tërhik për institucioneve, edhe krimi tashmë të mekanizmave për të parandalu qëfar dhe normaliteti atje. Dhe kjo është e drejt për drejt, kjo tash është edhe e vrejtur, e vlerësuar, edhe ashpër e kritikuar edhe nga vendet e bashkimit evropian, edhe në parlamentin evropian është diskutu, e natyrisht që ka qenë gjithashtu tash reagimi i fundit, pas edhe vizitës Vulinit në Moskë, si shefi i Agjencisë Inteligjencës Sërbe, me një reagim të ashpër edhe nga Ukraina dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mendoj që nëse shohim kështu në perspektiv, atë që e thash më herët, në bazë të sistemit të vlerave dhe sjelljeve të Serbisë, kjo nuk do të jetë që e thatë ju përjetësisht, as reagimi, në fakt, as forca e tyre për ndërhyrje tek ne, por as një farë forme ruajtja ose mbajtja e kësaj situate, qoftë në veri të vendit apo edhe në Serbi. Fatkeqësisht, atje për shkak të masës që doli se të ishte vendi i tretë në botë për kokë banori me armatim, legal dhe ilegal të banorve të saj, pa masakrat e fundit të gjuajtjeve masive, një në shkollë dhe një në disa fshatra në Serbi, dhe tashmë një situatë krejtësisht tjetër në raport me bindjet e qytetarëve dhe shprehjen e mlefit dhe papajtueshmërisë me sistemin që ata e kanë. Dhe këto të gjitha nuk është se nuk themo ne se kemi ne si Kosovë të bëjmë diçka, po ka të bëjë me ushqimin e urrejtjes, pjesëmarrjen në luftra dhe mos ballafaçimi më të kaluarën të një shteti gjenocidial siç është Serbia, prej luftës në Sloveni deri luftës së fundit në Kosovë, dhe tash thimi bumerang i gjithë asaj dhune, gjithë asaj urrejtje, gjithë atij armatimi që pastaj është kthy prapa në vendin e origjinës, dhe tash vrasja, fatkeqësisht po e them, qoftë në objekte shkollore tek fëmijët e tyre apo edhe tek të rinjët me probleme serioze mendore, që pastaj fillojnë të gjuajnë siç ndodhi rasti i fundit. Dhe kjo e tregon. A ti lëm analizat për Serbi se kemi çështje? Jo, analizat, kjo ishte në lidhje me atë që u tha, a do të përjetësisht do mbesin i pengi Serbisë. Kjo ka të bëjë me faktin se ne nuk do të jemi jo përjetësisht, po as edhe ndoshta as aq vite sa kemi qenë ose sa ka ndodhur deri më tash, për shkak se fatkeqësisht për sistemin atje, shpresoj fatmirësisht për njerëzit, të jenë më parë se sa më vonë të ballafaquar me nevojën dhe domosdoshmërinë e ndryshimit, e cila mandej pashmangshëm do të rezulton të gjitha vendet e rajonit ku Serbia apo ky pushtet në Serbi sot bën probleme. Qytetarëve të Kosovës nuk ju intereson ai inercioni social me cilin Serbia ka më u dekompozu pe vetvetes, po ju intereson a ka një strategji që kjo qeveri, qeveria arshme, që ky kuvend për me ndryshu situatën po, për mirë. Po. Sepse keni ardhur në pushtet me idenë për ndryshim. Tash po flisë një sigur, kështu ka qenë, që shtu ashtu dhe tash, nështa Serbia mundet me ullohë. E kemi situatën, jo, thënë, umri me i madhi qytetarve nga vendi janë duke ikur. Parafrazim, jo i sakti asoj që fare thashun, nuk thash nështa Serbia mundet me ullohë. Atër shpjegoma cilë është parafrazim i sakt, se jo, unë e thash, me kuptova. Që bazuar në përpjekjet e vazhdueshme, në angazhimin institucional, e në këtë rast edhe bashkësinë ndërkombëtare, për insistimin dhe për investimin në projekte të përbashkëta zona kufitore,
vizita e fundit e komisionerit për zgjerim të Bashkimit Evropian. Diskutimi ka qenë për investime që do të ndodhi në në zonat edhe në Kosovë, edhe në vende tjera të rajonit. Ndërsa, se kam shumë pyetje zonë akuzatë. Ju mundeni të ktheheni ku të doni, se un jam këtu, nuk ju shkoj. Po për atë deklaroni misionin të mbyllur, por naturisht. Por ishte ideja. Nuk kemi paralele, nuk mund të tërheqim paralele se vita të njëjta të viteve paraprake me atë se çfarë po ndodh tani. Cili është problemi më i madh me cilin ballafaqohen sot qytetarët e Kosovës sipas jush? Problemi më madh me cilin ballafaqohen qytetarët e Kosovës ka të bëjë me ofrimin gjithsesi me marrjen e asaj çfarë ata në fakt e presin në raport me shërbimet publike dhe kjo ka të bëjë aktualisht edhe me shërbimin shërbime shëndetësore e gjithashtu edhe me pritjet për ndryshime në kualitetin e jetës, në këtë rast po flas për cilësinë e ajrit, për rregullimin, për qetësinë, cilat në veçanti në zonat apo në vendet me koncentrim në qytete është pak më i padurueshëm se sa në vendet. Ja, problemet më lave. Se jemi gati për çështje sociale, të cilat pak pyetje konkrete zona Kosari. Po. Është u bë debat në rrjetet sociale për këto rrugë rajonale. Rruga Gjilanit. Për të unë desha diska tjetër. Rruga e... Rruga Gjakovës. Rruga Gjakovës është... Tiraci, ju lutëm vetëm ta përfundoj. Si rruga për Kandar. A keni diskutu me ministrin, zëvendës ministrin, me u mbyllë këto rrugë, me u krysa ma shpejt se njerëzit po lodhen, për më arë një shërbim sot prej Gjakovës në Prishtini, duhet gati 2 orë. Në ashtas... Por, i duhet 2 orë, ose nga Gjilani, ose nga Podujeva, ose nga Mitrovica. Kjo zgjatim i pyetjes së Adriatikut se me çka ballafaqohen qytetarët është ka të bëjë edhe kjo. Ka të bëjë edhe me jetën e njerëzve. Jo, edhe desha se jemi një orë duke folur, kemi harxuar Serbia si është e keqe dhe si po na pengon. Po qytetarët sot do opozita vetëm ta. Pse po e thjeshtoni kështu? Një orë kemi diskutuar. Nganjëherë po kemi nevojë edhe të thjeshtojmë për shkak se ne po flasim me shefin e grupit parlamentar të partisë që është në pushtet në kohën kur më së tepërmi qytetarë janë duke lëshuar vendin, asnjë fjalë për një orë për problemin më të mall. Unë ju përgjigja pyetjeve që ju shtronit. Unë nuk fillova të nxjerr tema. Po ju filluat me tre qytetarët në veri. Ju pyet atë cilën. Unë nuk e thash hajde të flasim për verin. Apo pyeten këta qytetarë që po e lëshojnë vendin, pse po e lëshojnë vendin? Po, e për ato ju dhiu përgjigja, për shkak se do të jetë një proces i cili e para do të ketë efekt të drejtë për drejtë edhe me fillimin e vitit të ardhshëm, kur natyrisht përfundimisht një padrejtësi e madhe për shtetart lëvizja e lirë në Bashkimin Evropian, por ajo e ka edhe pjesën pozitive. Për arsye se një numër i madh i atyre të cilët dëshirojnë të kthehen, ose ka një përvojë dhe një angazhim e një profesion atje, e dinë se mund të jenë në Kosovë, pastaj të kthehen pra pa ndonjë ndalesë apo pa ndonjë kufizim. Pa, e para, e liberalizimi i vizave ndihmon në ngadalësimin e tempos së ikjes së njerëzve jashtë. Jo, liberalizimi në fillim mund ta ketë efektin më të madh të largimit për shkak se qytetarët dëshirojnë ta shohin, por do të ketë edhe të tillë që edhe do të kthehen. Për shkak se në momentin kur ke lëvizje dhe qarkullim të normalizuar, atëherë do të dihet edhe vlera e secilës jetese. Ne jemi në aspektin social, ne jemi komunitet i cili ende jetojmë në rrethet të familjes. Do të thotë organizimin e jetës sociale e kemi me anëtar të tjerë të familjes, gjëcila nuk është në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian apo vendet perëndimore. Dhe si element i tillë do të vrehet tek në momentin kur kemi të rinjë tash që mund të largohen nga familjet për shku për të kërkuar një jetë më të mirë dhe pastaj këtë komponent të afilimit social të jetesës. Paska qenë një ndër kritikat më të matë lëvizës veçëndosje para se të vinë të pushtet, se me këta që janë duke udhëhequr të rinjt dhe qytetarët po na dalin jashtë, dhe tash po flasim me një diskus krejt normal, se është krejtësisht normale që të shkojnë për shkak të familjeve, mos harrojmë se deklaratat e zëvendës kryeministri Bislimi, që thotë është një proces normal që i ndodh krejt botës, por nuk ishte normal derisa kjo parti ishte në opozitë. A ju ka dukur normal në fund të vitit 2014 dhe në fillim vitit 2015 iket ilegale nga Serbia, Hungaria, në lumin Tisa, shkuarjet atje? Pikë është kjo mund tjetë një nga kritikat më të mëdha. Pra pse një të krahasohemi me periudhat kur ka qenë kes, a sërdhët një pushtet duke thënë se do bëhet më mirë? Po, unë po e them që ne i flasim për një periudhë kohore në të cilin lëvizja është e normalizuar. Po flasim për procesin e liberalizimit në të cilin ka shumë më shumë
shërbime akademike. Realizimi s'ka ndodhur ende në zonën akuzare. Jo, me 1 janar. Un po flas për vitin e kaluar. Apo më pyet për lëvizjet, apo më pyet për çka do të ndodhë për vitin 2024? Për qytetar. Hemorragjia demografike që po vazhdon. Ajo ka ndodhur me proces të marjes së vizave të punës, që ka pas efektin e drejt për drejt të kërkesës për punëtor në veçanti nga Gjermania si një ndër vendet më të mëdha të Bashkimit Evropian, që nuk i ka ndodhur vetëm Kosovës, po i ka ndodhur vendeve të rajonit, që nuk ka pas ikje masive të pa organizuar apo hektike në rrugë ilegale, po ka pasur largim institucional me vizë të punës. Çka po bëjnë institucionet që ti mbajnë këta njerëz mbrenda, që të mos lakmojnë që me viza pune, ose edhe ilegalisht, ose çfarë do forme ta lëshojnë vendin për një jetë më të mirë jashtë? Jo, tashmë ilegalisht, kjo besoj që ka rënë, ose nuk është prezente në mas, kanë të rrugë dhe vlerësime. Çfarë po bëhet për të ngadalësuar këtë që po ndodh? Ka pasur një mori masash, mos harojmë që ka pasur masa prej ofrimit të asistencës e skemës së granteve për bizneset e reja, për grat, do me thënë për vajzat dhe grat të cilat dëshirojnë të kenë biznese natyresht të vetpunësohen, pastaj asistencë të drejtë për drejtë kompanive në sistemin e Ministrisë së Financave, në të cilin tashmë efekte këto janë vlerësuar vetëm vitin e kaluar, në fakt në statistika që mund t'i hapi nëse dëshiron. Na e lëm pas emisionit i lexojmë. Po, mund ju japim edhe si të përgatitura. Po seriozisht ka pasur mbi 5000 gra dhe vajza të cilat janë angazhuar në tregun e punës që nuk kanë qenë. Ende jemi me një nivel shumë të ulët të angazhimit të vajzave dhe grave, domethënë si punëkërkuese ende janë diku 80%. 5000 që kanë emigruar. 5000 vetëm vajza, po them, dhe gra, ndërsa 50000 po flasim për numrat të përgjithshëm e para. E dyta, gjithashtu ka pasur rritje të punësimit në programin apo platformen Superpuna, në të cilën janë ofruar paga prej 270 euro për gjithë të punësuarit prej moshës 18 deri në 25, dhe edhe ata që kanë pasur vetëm punë, po janë të kësaj kategorie, gjithsesi të moshës së re, punëdhënësit e tyre kanë mund të aplikojnë në mënyrë që t'ju shtohet paga tyre. Tash në kuvend ka filluar shqyrtimi për lexim të dytë i ligjit për pagën minimale, ky ligj i cili gjithashtu e do ngrit nivelin e pagës në sektorin privat, ekskluzivisht ligji i pagave në sektorin publik ka kaluar, ka mbetur tashmë të plotësohet pjesa e rrezikueshmërisë për kategoritë të cilat e kanë rrezikueshmëri në vendin e punës, siç janë policët dhe zyrtarët tjerë të cilët ballafaqohen me këtë komponent, e natyrisht edhe institucionet publike të cilat e kanë rregullat e brendshme, gjithsesi rregullore të brendshme që i rregullojnë kompenzimet shtesë konform ligjit të pagave. Një element pozitiv që ka ndodhur me ligjin e pagave është që tashmë ndryshimet mund të bëhen vetëm me lëvizje të vlerës së koeficientit, nuk ka nevojë për hapje të tërësishme të ligjit, për shkak se tash në një skemë janë të gjithë punëtorët e sektorit publik. E dini vlera aktuale, ka pasur shumë ankesa për disa sektorë që janë ulur pagat. Po, ka pasur ankesa për sektor, në fakt, si tash në diskutuar për sistemin e drejtësisë, për shkak se ka pasur një rritje enorme në periudha kur ka ndodhur edhe rastësisht, kur është rritur paga e qeverisë në atë kohë Haradinaj, kur është dyfishuar, dhe automatikisht kanë qenë të lidhura edhe pagat e prokurorëve dhe gjyqtarëve, ndërsa momentin kur qeveria Kurti ka ulë, ato paga nuk janë ulë të tyre, ndërsa me ligjin e pagave janë vendosur në vlerat të koeficienteve si pas pozitave zyrtare. Vitin e parë dhe të dytë, atë nuk e kanë ndikimin e njëjtë, ata këtë vit e marrin pagën e njëjtë që kanë marrë gjithmonë, vitin tjetër ulja ndodh në vlerë 50%, ndërsa vitin e tretë të shohim se si do të shkon vlera e koeficientit. Po. Ju po bëni një paraqitje idilike të Kosovës. Ju jeni pra po them, paraqitje idilike të Kosovës. Kosova është një parajsë. Si në cilën fjalë nga këto të fundit që i thash, unë e deklarova që Kosova është një parajsë. Njerëzit lëvizin për arsye të këtilla, nuk ikin. M'fal, aviatiku më pyeti cilat janë problemet të cilat i kanë qytetarët, unë i përmenda. A mos do të ishte strategji më e mirë që një përfaqësues e grupit më të madh parlamentar mos me paraqit gjendjen kaq idilike në mënyrë që me majt në alarm, me majt në high alert qeverinë e Kosovës që ata me bë më shumë sepse me çatë arsyetim kanë ardhur. Ka qenë keq, ka ardhur për mu bë më mirë. Do me thonë, mërëna një viti, u bë më mirë, Kosova tash është një vend ku ka punësime, një vend që po prosperon, e tjera, tjera.
Ku për shihni ju këtë prosperitet? Pse nuk e paraqitni gjendjen siç është në mënyrë që qeverinë e Kosovës me majtë nën presionin që me i përmbush premtimet që i ka dhënë? Të ke fundit, ju as që jeni pjesë e divizjes vetëvendosje, ju një koalicion me divizjen vetëvendosje, madje unë mendoj, s'po du mjë dhonë men, po mendoj që juve ju takon madje pak më shumë shtytje me i dhonë në këtë drejtim divizjes vetëvendosje, që e ka qeverinë dorë. Duhet me majt pak në alarm qeverin. Rahman, mund vjen këtë detyre ka kuvendi Kosovës dhe në kusarin. Mund vjen këtë që juve nuk ju pelqen, paraqitja ime e asaj që ka unë mendoj, që është e drejt, e duhur, me detyre e përgjithsin të cilën e mbaj, për arsye se unë ma heret e thash që unë e ndjej dhe e shoq që vendi është në rrugën e duhur. A kemi arritur në destinacionin final? Jo. A jemi në një situatë perfekte? Jo. A ka shumë për të bërë? Po, natyresht. Edhe a ka çështje të cilat i diskutojmë në mënyrën kritike me qeverinë? Po, shumë. Cilat janë ato? Po nuk do të ulem studio këtu televizive dhe të cilat nuk jeni të kënaqur me qeverinë. Me cilën pjesë të qeverisës nuk jeni të kënaqur si grup parlamentar? Në cilën pjesë ju i bëni presion qeverisë, si qeverisë që ka dalë nga ju, nga grupi parlamentar? Baza ditore ka spari, ne kemi takime të rregullta të grupit parlamentar. Se duke se jemi bërë shumë egzotik, se ka diskutime të shumta për grupin parlamentar. Grupi më i madh parlamentar e tretë vëmendjen e kuptoj. Edhe për gjithësinë e kemi. Po, tash situata është idilike. Jo, jo, unë e thash situatën ashtu siç e shoh. Nëse ju ka tingëlluar idilike, vjen mirë, por nuk e mendova edhe nuk e. Ne kemi sa ankohemi. Për Serbin, ju më thash që jemi rrugë të durë, nuk thash. Ashtu, qytetarët po ikin, për është normale të ikin. Kemi marrë masa. Tash, ju, ju e parafrazuat zotin Besnik Bislimi, zëvendës kryeministri i Republikës së Kosovës. Tha e ka thonë, është normale të ikin. Unë thash, po, që në këtë periudhë kohore, do të ketë largim. Si idilike. Në këtë përfundim mund vihet. Mirë, ajo është konklizioni juaj, qytetarët të bëjnë vlerësimin e vet. Mirë, po ikin 50.000 vet në vjet, në çën kemi. Ju s'po mleni ti përgjigjem, unë dhe sa ti përgjigjem Rahmanit mbi atë se cili është diskutimi që e kemi me ministrat e qeverisë për kritikat që adresojmë. O cilat janë? E përmendi Gazmiri më herët, ka diskutime të vazhdueshme mbi projektet e infrastrukturës. Për arsye se gjithë jemi deputet që kemi një adresë diku tjetër përveç Prishtinës, e natyrisht i kemi bazat, e natyrisht i kemi edhe qytetarët me cilët komunikojnë. Po është vërtet rruga Dolc Gjakov, ka, nuk është sa kuruga e Gjilanit, ose e Mitrovicës, ose e Pëdujeves, është e njësur në qeverin e Banit. Do në hynë në Liber Gjinisit edhe ajo e Gjakovës. Ende nuk ka. Jo, nuk e besoj, por aty ka pasur si pas vlerësimeve që janë bënë nga ministria, gjë që prap nuk e arsyeton vonesen, po e them se ka pasur vones, por ka pasur mbi 10 kontrata për një aks rrugor prej 36 kilometrave. Gjë që e ka kompliku diskutimin me secilin operator veç e veç, për pjesë të tyre, shtok të faktin që në pjesën e rajonit të Dushkojës, që është hyrja për qytetin e Gjakovës apo për komunën e Gjakovës, nga Dolci gjithsesi nga Klina, kalon gypi kryesor i furnizimit me ujë nga liçeni Radoniçit dhe kjo tashmë ka shtu kompleksitetin e kontratës atje për shkak se duhet të bëhet dislokimi. Qysh, ata që kanë bërë projektin nuk e kanë ditë që kanë gypi atje? Jo. Kjo është kontraktuar në vitin 2018. E ku kanë jetuar ata zyrtarë të? Ajo është përgjithësi, ai ka thirr kush ata zyrtarë në përgjithësi para ligjit. Po, tash më janë. E projektoni rrugën nuk e kanë ditë që kalon gypi ujita? Është e vërtet, po për të bërë punimet si duhet, duhet të bëhen ngërmime, nuk mund të bëhet vetëm asfaltimi mbi gypin kryesor, por duhet drejt për drejt. A ka kërku ministria përgjithësi prej njerëzve që kanë projektuar këtë projekt, sepse gjithmonë ne po na ndodh edhe në projektet e tjera të mëdha infrastrukture, po na ndodh o po na falni se ata që kanë projektuar nuk e kanë ditë. Po ku kanë jetuar ata në ishuj të Faroa, ku kanë jetuar? Jo, nuk është çështja ku kanë jetuar, por çështja si e kanë kryer atë projekt. Çajo është. Edhe çka ka ndodhur me vlerësime që duhet të bëhen. E fatkeqësisht kjo i ka përcjell shumicën e projekteve kryesore të infrastrukturës, siç e dini edhe ndërprerjen e kontratës me magistralen e Mitrovicës, që ka qenë një projekt i lidhur edhe me një hua ndërkombëtare dhe pastaj rikthimi në procesin prej ritenderimit e kështu me radhë. Prandaj këtu janë pyetje të vazhdueshme, janë kërkesa, shkon edhe tek angazhimi e natyrisht edhe tek procesi i funksionimit të ndërmarrjeve publike me shërbimet që ata ofrojnë, pra po kthehemi të shërbimet publike, të cilët qytetari presin nga ndërmarrjet publike që kanë këtë mandat. Ka pastaj diskutime mbi këtë procesin e fundit, atë që e përmenda, kompenzimin e
pjestarve të organit të rendit, në këtë rast të policisë e Kosovës, mbi kompenzimet dhe shtesat, një çështje që është problematizu, ka pasur diskutim të gjatë për reformën pensionale, është një prej reformave kryesore e cila fatmirësisht tashmë ka fillu, është diskutime tashmë kemi... Sigurime shëndetësore kam fillu pregaditjet, nuk mund të them sakt sonte, kërkoj ndjes për afatin kur, por e di që tashmë është në përgaditje edhe koncepti, por edhe dhe dhe thënë, fazat në cilat do të kryhet një prej projekteve ndoshta ma me pesh në ofrimin e shërbimeve të mirëfillta. Sot është pritet deri tash janë 2 vjetë e sa i mandatit. Po kemi pasur, ju e dini vetë si ka pasur dyherë shkputje në udhëheqje të Ministrisë së Shëndetësisë, përfundimisht është, po kjo përveç kësaj, jemi ballafaquar, jo, Adriatik, më fal, të korrekësi të përfaqësuesit të ministrisë. Një vit e gjysëm kemi qenë me pasoja e me menaxhim të pandemisë, procesi vaksinimit të tjera, që ka vënë anash, në fakt, një numër të konsiderueshëm të shumë shërbimeve e angazhimit të përfaqësuesve të ministrisë për projekte të tjera. Zyrtarisht është mbyllur procesi i pandemisë. Shërbimeve shëndetësore. Çka ka lidhje pandemia me që të kemi një listë? Jo, jo, për angazhim të ministrisë po e flas. Tash tregoj çka ka lidhje. Se jo, ajo nuk është vetëm ligj. Jo, ajo nuk është vetëm ligj. Jo, ligji për sigurime, jo, të lutna. Adriatik, ligji për sigurime shëndetësore duhet të ketë një vlerësim të sakt, një kosto financiare të sakt. Më le të rikujtoj sa herë është tenderuar i tenderu SISHI, sistemi i informimit shëndetësor, i cili fillon që nga kujdesi primar, në të cilin bëhet vlerësimi mbi shëndetin publik, tek qendrat e mjekësisë familjare, në të cilin secili qytetar i Republikës ka kartelen e vet dhe kudo që shkon dihet gjendja shëndetësore, mbas të cilave bëhen projeksionet për fondin e sigurimeve shëndetësore, se do të dihet cila është gjendja e qytetarëve. Na thoni se është vështirë. Jo, jo, un them se është proces pak më kompleks se thuhet vetëm çka ka lidhje pandemia. Nuk është vetëm një ligj që e bën dikush në zyrë. Ka nevojë për marrje të dhënave. Pandemia fillua e vazhdua të arsytimin duke thënë janë ndruar ministrat. Jo, të më lejo ta rikthej. E fillova duke thënë se janë ndruar ministrat, mandej thash jo, më fal për korrekcin ndaj ministrave. Kemi pas pandemi. E dyta për kalua te para. Kemi korrekt. Por janë arsytime. Kur do ta kenë qytetarët? Isha duke tregu për skemën e sigurimeve pensionale, se po besoj që edhe kjo është. Në fund fundit më mirë do ta keni një listë, një listë të punuar mirë me kujdes. A bën të flas për skemën pensionale pastaj për sigurimin shëndetësore? Sigurimin shëndetësore. Okej, po më pyetni për sigurimin shëndetësore, unë thash nuk mund të jap datë të saktë sot. Po ato e thash që në fillim. Po e tregova se kompleksiteti, jo, ka pasur angazhim që deri në fund të këtij mandati të kemi të përgatitur ligjin për sigurime shëndetësore, që i bjen... Mandatit, 4 vjetë për përgatitur ligjin. Jo, jo, nuk është vetëm një ligj. Sigurime shëndetësore edhe ligji apo skemat pensionale janë baza të politikave sociale dhe politikave sa të mbajnë së të rëzoj një qeveri. Shqyqoni se qëfar ndodhi në Francë me një reform apo me një ndërhyrje në moshën apo në skemen pensionale të Francës në ulje të afatit apo të heqjes së viteve të pensionit. Po kemi pjesëmërinë qytetare si të Francës. Jo, gradualisht do të krijohet edhe në Kosovë. Po kemi opozitën që posunon ti. Jo, jo, gradualisht do të krijohet edhe në Kosovë, po e tregoj që nuk është vetëm një ligj ose nuk është vetëm një reformë, është një prej reformave kryesore me cilat do të identifikohet një sukses i një qeverie. Ju si shef e grupit parlamentar ende s'keni përgjigje se ku ka mbetur dhe kur do të përfundojë. Jo, unë në fakt tash t'ju tregoj se unë me afate kohore tash nuk mund t'ja, po unë mund t'ju ktheja atë përgjigje që nesër. Për arsye se ne kemi pasur këtë diskutim me ministrin Vitia, e kemi pasur në grupin parlamentar. Ka kemi pasur të bëjmë me disa probleme të natyrës tjetër që lidheshin me funksionimin me listën e banave esenciale, e cila është rregulluar dhe është u fondi. Kemi pasur të bëjmë me disa mungesë të madhe të banave sociale. Po, ajo ka të bëjë pastaj me një proces tjetër pastaj të prokurimit, por në aspektin e fondeve janë shtuar, jo janë shtuar edhe 60 milionë tjera shtesë në listën e banave esenciale. Është rregulluar gjendja. Po tregoj që është proces, ato në aspektin e financave, në aspektin e përgatitjes dhe planifikimit, njëherë këto kanë qenë diskutime të cilat janë bërë me ministrin në grupin parlamentar. Shtesë këtu ka pasur diskutime mbi ofrimin e shërbimeve dhe reporteve edhe specializimeve, cila gjithashtu është një temë e problematizuar. Gjithashtu ka pasur diskutime në raport me ligjin e pagave dhe mjekve në pyetjen e mëhershme se çka po bëhet për parandalimin, se është vërtetur që tek mjekët dhe infermierët ka qenë norma më e lartë e largimit nga vendi.
për arsye se ka qenë kërkesa më e madhe në Gjermani në veçanti. Dhe natyrisht edhe në këtë ka pasur angazhim të vazhdueshëm të ministrit dhe në një deklarim që e kemi pasur që janë grupet punuese që ka fillu, do më thonë, puna efektive, por që se ku do të arim në momentin kur mund të deklarojmë të krye, për arsye se është përgjithsi që t'ja pun një datë sonte këtu dhe pastaj del diçka tjetër, po tepër e kufizoj veten që ta them. Ju e thatë se në arsyet është edhe shëndetësia. Po. Janë dy çështje me të cilat llogaritet se do të sfidohet seriozisht grupi juaj parlamentar. Është projekti që për shëndetin riprodhues dhe fertilizimin që nuk arritët me pas dje kuorumin për ta qu për para dhe kodit civil. Dhe me thonë, në qëfar faze jeni të koordinimit si grup parlamentar për t'i qu për para këto ligjet të cilat në farë forme janë edhe kushtë për integrimet evropiane? Kodit civil. Po, kodit civil. Ligji për fertilizimin asistuar mjekësor është shumë i nevojshëm, shumë i domosdoshëm. Po, probleme për shkak të orientimeve ndryshme ideologjike më rënë vet grupit parlamentar. Po, para se të jetë ky i pari për fertilizimin asistuar mjekësor, para se të jetë ligj për çfarë do procesit të integrimit, është ligj për jetën e shtetarëve dhe për qindra mira euro që sot investohen në shtete tjera për fshi këtu Turqinë. Ne dje është vërtet që nuk e patëm korumin, Lidha Demokratike e Kosovës ka votu bashkë me ne, por ne kemi pasur, përveç se kemi pasur deputet të cilet kanë qenë, do më thënë nuk kanë qenë aty prezent, ka pasur deputet që s'kanë marrë pjesë në votim, përfshi edhe dy deputet të grupit multietnik, dhe për këtë legjë unë jam shumë, do më thënë jam më optimiste se na fatin kohor, për shkak se tashmë ligji është në kuvend, do të kaloj besoj në ndoshta në pak javë, javën e ardhshme ose një javë pasuese, kur të kemi në varet kur e caktojmë tash me, do të thonë, kryesia kuvendit ose kryetari, vazhdimin e pikave të papërfunduara. Për shkak se ajo ka qenë vetë çështje e menaxhimit të numrit të deputetëve në sallë, konform edhe qëndrimeve ndryshe të disa deputetëve. Çka po ndodh me deputetët? Shiheni ja e vuri edhe rrezia duke i mbledhur gjatë gjithë kohës deputetët që të kthehen në sallë? Çka po ndodh me ju? Nuk pëndodhë asgjë jashtë zakonshme, kjo është e njëta situatë që prej fillimit të mandatit. Kjo është fatmirësisht që vrapoj edhe kondicionin. E kemi kondicionin, por edhe numërimin, mbledhjen dhe zbritjen e kemi mësuar. Lëvizjen në salë, ndoshta edhe e bëj edhe ma shpesh se sa që është e nevojshme. Deputetet i thrasim ka format të ndryshme, edhe me zile, edhe pastaj... Se s'pajan të përgjeshëm, pse ju duheni, ju s'jeni nëna atyre, asë nuk jeni kujtëstarja a klasës, sa ata nuk e kanë, se jeni e para nga të barabartët, sa ata se ndjenjë peshën e përgjeshësisë që e kanë, jam votuar, marim paga, tash do t'i keden edhe asistentët, të cilet janë më të paguar se asistentët që po flasim të fakultetit mjekësisë, ma dje. Kur po flasim për grupin ton parlamentar, mu sinqerisht duhet të them se më vjen keq që krijohet kjo përshtypje e cila reflekton në mungesë serioziteti për shkak se në situatën kur humb kuorumi krijohet bindja që të gjithë ose shumë janë aty. Në fakt ndodh për 2 ose 3 që nuk janë aty ose vetëm edhe një në situatën kur jemi 6-1. Kjo është çështje mungesë, është çështje qëndrimi. Adriatiku e bëni pjesën e parë, po i kthehem kodit tash pas pak. Tek pjesa e votimit, mu gjithashtu më vjen keq që tashmë opozita ka hyrë në ciklin e mos pjesëmarrjes fare në proces të votimit, vetëm në deklarime publike dhe në debate marrin pjesë, pastaj asgjë tjetër nuk ka. I kanë kushtet e veto? Po, është drejtë e tyre, por që me të vërtet krijohet bindja edhe ne kur po i kemi numrat, unë i kom nda në fakt këtë mendim edhe me udhëhecit e grupeve parlamentare të opozitës, me cilët takohem mjaft shpesh, që situata e tillë ku ne jemi 6-1 ose 6-2 në sallë dhe i kryjm votimet, nuk të duket ose nuk të jepat ndjesin e një parlamenti të një shtetit demokratik. Për arsye se, do më thonë, mbledhen gjitha votimet edhe vetëm votojmë edhe kryet më shumë bindja se është proces mekanik. Do më thonë, do tishte një formë tjetër e demokracisë në të cilin prezentohen qëndrimet pro dhe kundër, dihet kush e ka mbështet, kush e ka refuzu, edhe tjetra është kur nuk ka qenë kjo periudhë në cilin vazhdimisht janë bojkotu votimet. Këta po e tërheqin një paralele, dhe ajo paralele ka ndodhë në kohën e qeverisë Hoti, për 6 muaj, dhe dihet pse ka ndodhë. Për arsye se ka ndodhë një rëzimi qeverisë, është zgjedhë një qeveri tjetër pa proces zgjedhor, ka ardhë si ka ardhë, dhe pastaj doli... Si pas interpretimit, se është e lishme...
Po pastaj dorëse ishte jo kushtetuese. Dhe aty, megjithatë, zgjedhet një qeveri tjetër. Adriatik, aty synimi ka qenë për të shku vendin zgjedhje. Dhe unë këtë ndaj në mënyrën më të sinqertë në komunikim edhe me udhëhecit e grupeve parlamentare. A jeni për të shkuar në zgjedhje? A dëshironi që të shkojmë në zgjedhje bashkarisht? Ose na çoni në zgjedhje nëse jo, jo, nuk është aty ideja. Nëse grupet parlamentare të opozitës, lëvizjeve të vendosje, ku edhe unë kam qenë pjesë e grupit parlamentar, vitin 2019, vitin 2021. Në atë periudhë kohore, ideja nuk ka qenë për zgjatë jetën qeverisë. Ideja ka qenë që sa më parë vendit shkon të në zgjedhje. Se nuk ka, është ka qenë, si që është vlerësu, mandej, jo drejt, jo demokratike dhe jo kushtetuse, që të vazhdoj jetë asaj. Tash, ne si grupi më i madh parlamentar, e kam thënë disa orë publikisht, jemi grup me bindje edhe shumë divers, në cilin është vrejt dallueshmëria në veçanti në dy tema, ose në temen e cila bën si me thonë, premjen midis qasjes progresive dhe liberale dhe qasjes konservatore. Grupi apo disa deputetë që prezentojnë këtë qëndrim, nuk e imponojnë në votime tjera, përveç se në çështje të kodit civil, i cili lidhet me dy nene, që kanë rregullu unionin e dy personave të gjinisë së njëjtë, dhe pastaj tashmë në shëndetin riprodhues, në cilin mendojnë se në këtë rast, nëse nuk gaboj, prindrit apo një prind qoft grua apo babat mos e ketë të drejtën e mbajtjes së një fëmije vetëm përmes procesit të fertilizimit të asistuar. Tash, kjo është qëndrimi tyre. Ne në këto tema e kemi thënë edhe po e ripërsëris që nuk duhet i shikojmë vetëm në kuadër të mandatit politik një qeveri. Këto janë ligje që ndikojnë drejt për drejt njëtën e qytetarëve. Dhe unë jam më së e bindur se sot edhe partitë opozitës, qofshin Alianca, qofshin PDK-ja, LDK-ja dio deklaru dhe e kam bështet, do me thonë edhe publikisht, që këta do të thire në logari tek edhe votus të tyre, jo vetëm votus televizis vetë vendosje. Pse ti nuk dëshiron me votu një ligje që cili ndikon mu njëtën time? Se është një problem, ose është një qështje cila nuk ka më profilin ose asociimin politik. Po është çështje e drejtës elementare. Një votim ndodhi dje në kuvendin e Kosovës. Sa i përket kodit, votim të tillë te kodi civil mund ta mbajnë disa deputet të pakicave, disa deputet të Partisë Demokratike të Kosovës. E kanë mbajtur dhe janë shpresë të tillë. Prandaj po them se sfid. Por për dallim prej, për shembull, ka raste ku unë e diskutoj, Partia Demokratike e Kosovës është antarësu në asociacionin e partive, gjithsesi në rjetin e partive liberale. Unë dje prapi kompyt, thash, a më të regoni që farë vlera liberale ju prezentoni ku e para s'me një pjesë në votim e dyta ligjet bazike liberale. Unë përfaqësoj një subjekt, unë me bindje jam liberale, alternative në cilën unë nuk mund t'i imaginoj në të njëjtin familje politike me disa prej bindjeve që ata i shprehin aty, ose me qasjen që ata e mbajnë për të ligje. Ose dhe deputetët tuj. Po, me gjithat unë e kom dit në bashkërëndimin ose bashkimin. Sa i keni 12 apo 14 deputet të cilët i mështesin qasjen konservative? Jo, nuk janë 12 as nuk janë 14. 12 janë faktën. Sa janë? Në fakt në të rasti kodit civil, mu më duhet të pranoj se vitin e kaluar nuk e kemi pasur një menaxhim ndoshta të natyre si që po e shini tash të grupimit të deputetëve. Duke vrapuar në përsa. Jo vetëm duke vrapuar, por dhe duke u siguruar që sa janë numrat sakt. Ne kemi pasur disa takime me grupin parlamentar, përfshi edhe ata që i kanë kundërshtu, që kanë kundërshtu kodin në grupin parlamentar, prej kryeministrit, kryetarit kuvendit, ministrës drejtësisë, si sponsorizuese e prej kodit civil në grupin parlamentar, në cilin një shprej qëndrimet kundër, por kanë qenë edhe disa që nuk i kanë shprej këtë qëndrime dhe pastaj, ose nuk kanë marë pjesë në votim, ose... Një votim kaloi me sukses, dje është ai për emërimin e zonjës Suljeta Aliu, si antare Komisionit Pavarur të Medjave. Nuk u prit mirë nga sendra evropiane për lirit medjave, kanë reaguar duke thënë se ka qenë përkrase e lëvizjes vetëvendosje. Mu më çudit në fakt në një reagimi tillë, edhe për faktin se votimi, sikur të kishte qenë ashtu siç po deklarohet në veçanti kur bëhet me kuti, gjithsesi votimi mbyllur, për se cilin deputet shprehja e vullnetit që nuk është me ngritje dore që mund të shihet se cili si ka votuar, rezultoi me vetëm një kandidat. 6 kandidat kanë qenë aty. Përfshirë edhe të tjerët të cilët kanë pasur... Për reagimet, a kanë bazë? Unë mendoj që tash duhet... Jo, në fakt, për reagimet duhet të them se duhet të presim funksionimin edhe... veprimet përfshi edhe të zonjës Aliu, po edhe të komplet të bordit të KPM-s, për të pa a është apo nuk është ajo tendencë për çka... Është do ta bëja atë vlerësim. Jo, e bën njëjtit që kanë reagu.
Njëjtë që e përcjellin punën e Komisionit të Mediave. Çfarë mendon me reformën zgjedhore se është folur shumë kohë të fundit që ka një dakordancë me opozitën për me ecë për reformën zgjedhore, sidomos tek çështja e votimit të diasporës që duket përfundimisht diaspora jon do të ketë mundësinë me votu në ambasada, në institucionet e Kosovës jashtë vendit, edhe çështja e votimit të deputetëve, duket që është propozuar nga 5 deri në 10 kandidat mundësia për mi votu në zgjedhjet tashme parlamentare. Po, reforma zgjedhore është finalizu, është miratu nga qeveria, është sjellë në kuvend, në mbledhjen e radhës së re, se do më thonë këto dy ditë kemi pas seansa të trajtim të pikave të bartura, do tjetë pjese agendës legislative, gjithësisht e agendës për të trajtuar në seancë plenare. Gjitha partit e përmenda apozit dhe opozit kanë qenë pjesë e reformes, janë kryer marë parasysh gjitha rekomandimet e Komisionit Evropian, misioneve vëzhguese gjatë proceseve të fundit zgjedhore. Kemi pasur për cilje dhe pjesmarje të vazhdueshme edhe të ambasadës amerikane dhe britanike dhe OSBE-s, dhe gjithë kanë qenë e kanë pasur një të pakten nga e shfar kemi parë, kam qenë edhe unë pjesë e grupit punus, një feedback pozitiv mbi gjithë procesin. E njëjta është ende në atmosferë qofshin në grupet parlamentare, por edhe tek të tjera. Apo bën çdo ndryshime për çfarë fola? Te diaspora po. Në fakt kemi tashmë është e përcaktuar me ligj që votimi në ambasada, konsulata dhe objektet të tjera të Republikës së Kosovës në vendet ku kemi prezencë diplomatike është i lejuar, gjithashtu është i lejuar votimi me post apo dërgimi i votave me post tek ambasada dhe konsulatat, edhe është rrit numri i përfaqësuesve të cilët kanë të drejtë të votojnë qytetarë. Qytetarë mund të zgjedhin të votojnë 3-4, por do të kenë mundësinë të votojnë deri në 10 kandidat nga një listë zgjedhore prej 110 kandidatëve që partitë politike garojnë në Kosovë. Çka ndodhi me zotin Haki Abazi? Prapë, a tema është e vjetër tash. Po është aty na ka dalë ja fshuar. S'ka ndodhur asgjë, po mendoj nuk është më pjesë e grupit parlamentar, aq është, po mendoj keq ka është për të thënë. Kjo bazë është temë e vjetër, po thoni. Absolutisht, keq ka pasur për të thënë për të, është thënë, nuk e shoh më as të arsyeshme të diskutojmë për shkak se besoj çfarë do trajtimi më të tjeshëm vetëm se është kthim prapa. Ai po vazhdon të merret sidomos me ju. Dhe duke po, përdorur edhe terma ofendues për ju. Po, me të vërtet, urejtja është bare e rënd për të bartur vazhdimisht çdo ditë, ose ka shpesh. Ju urend, zotë Abazi? Jo, nuk e di, po unë e them, kur ka gjutë urejtjes dhe kur ka diskutime në diskurs të kësaj natyre, me të vërtet problemi është ata që e përdorin jo për këflasin. Kur filloj keqarjen mes jush? Po është ditur, do me thënë ka masë një vit tash që ai ka dalë publikisht, jo vetëm për ndaj meje, po edhe ndaj tjerve, besoj që është i vetmi në grupin parlamentar që e ka pas këtë qasje dhe po mendoj arriti në pashmangshëm në ndarjen e rrugëve në politikë. A e quajti për jashtim? Po, në fakt, a i ka lajmru vetë ndarjen e rrugëve me kryeministrin Kurti dhe Lëvizjen, po pastaj ka vazhdu tjetë pjesë e grupit parlamentar, deri sa, pas komenteve së deklaratave që i bënte në kuvend, deputetet filluan të pyesin pse vjen edhe ullet me ne, në fakt, se kjo është një farforme. Dhe shiqoni, në aspektin njerëzore dhe emocional, njerëzit janë prekur, s'po flas për çështjen time, po flas për disa aludime që ai ka bërë, që me të vërtet disa koleg deputet ton bashkë aty që jemi në disa raste tepër të ndjeshme, ka marrë të drejtën të spekuloj, e të flas. Si për shembull? Si për shembull rasti Dehari, mënyra e them keshpërdorimit të fakteve, abuzimit edhe me të drejtën e lirisë së shprehjes në kuptimin një i kam incizimet e si kam e kështu me radhë, se po them prapë është temë e vjetër, nuk duhet edhe unë të kthehem në atë periudhë, për ne nuk kam asgjë diskutabile në këtë proces, është rrugtim politik në të cilin njerëz që konsiderojnë se kanë afatet e veta dhe nuk përshtaten me afatet normale ose me dinamikën e shumicës së zgjedhin rrugën. Jetë me zotin Fatmir Humolli? Zoti Humolli është rast tjetër në fakt. Zoti Humolli nuk e ka pasur atë diskutim ose diskurs me grupin parlamentar, ai ka shprej pak nacit e ti me mostralizim të planeve të tia, si pas Zotit Humolli, me diskutim me kryeministrin për investime në fshatrat prodhuese dhe pas taj dhënjën e afateve, gjë e cila është naturisht pak sa e paralizueshme se ne jemi, kur jemi zgjedhur, kemi qenë me listë 58 deputet. Tash imagjinojni të gjithë deputetët të kenë nga një kërkesë të veçantë për investime shumë milionshe me kryeministrin me kushtëzime të natyrës, ta jap një vjet, ta jap dy vjet, po mendoj që është një farë formë një po jo, ai ka thënë këtë edhe publikisht. Po mendoj që është një formë
ju e duhur edhe komunikimit dhe bashkëpunimit politik. A ka dhe deputet tjerë që mund të largohen këto ko? Jo, në fakt, ne në grupin parlamentar, do më thënë, janë deputet të cilët kanë shprej mendimet e veta për çështjet caktuara, por që janë pjesë e grupit parlamentar që kontribuojnë në grupin parlamentar që kemi komunikim normal, unë me asnjërin prej deputetve, as të pozitës, as të opozitës, nuk kam probleme në komunikim. Pyetja është, a mund të largohet edhe ndonjë nga deputetët? Asnjë nuk e ka paralajmëruar largimin ose nuk ka dhënë shenja se ka kushtëzime me afatet, të cilat i kemi pas më herët ose i kemi pa tek rasti i zotit Humolli, se pastaj ky rasti tjetër ka qenë natyrës tjetër, kështu që po besoj që a ka një grup në deputet të shëshuan islamist brenda lëvizjes vetëndosje? Ka deputet me qasje konservative në raport me vlerat fetare dhe si tila ta i kanë shprej ato, pa asnjë imponim ndaj të tjerve dhe në temat të caktuara jemi pajtuar të mos pajtohemi dhe nuk ka të lëvizje ndryshimeve tonat ose të tyre në këto tema. Spekuluar për një dalje të tyre të mundshme si grupi veçant? Ata në fakt kanë unë e mbajnë mend kur ka pasur tituj të tilë në media dhe ata kanë ardhë dhe kanë janë mahnitur me atë se çka po shruajnë mediat për ta. Si që thash më herët, kemi vëmendje të vazhdueshme si grup parlamentar për arsye se e mbajmë peshën e asaj se çfarë ndodh në kuvend, por që jo, nuk ka pasur drejt për drejt asnjëherë kërkesë apo paralajmërim të largimit. Por ka edhe një mas të caktuar, ndoshta jo mas krejt kritike të deputetëve të lëvizjes vetëvendosje, të cilët mund të tërhiqen nga grupi parlamentar në rast se në Kosovë do të themelohet asociacioni komunave me shumicë serbe, sepse ky ka qenë premtimi kryesor i zotit Kurti në fushatë dhe angazhimi shtylla themelore lëvizjes vetëvendosje në fushatën zgjedhore. Do më thonë, jo asociacion dhe tash po asociacion, ka është një grupi deputetëve të cilët kanë një background tjetër, të themi, ma konservativ në planin nacional, jo në planin vetëm ideologjik. Në fakt, unë po e dëgjoj këto për herë të parë nga ju sonte, që ka pasur të tillë që kanë paralajmëruar largimin ose që mund të largohen në rast të... Deputetët të cilët kanë thonë që na nuk e pranojmë asociacionin. Po në fakt, asociacionin si qishte i paralajmëruar dhe si qishte i deklaruar e i synuar edhe nuk do të ndodhë. Është thënë, pika 10 e thot ashtu zonja Kusari. Pika 10 të zbatimi i marveshjeve, por ajo që ka... Marveshje, me gjithat, në terma dhe në parimet të cilat vazhdimisht po i kthehemi në raport me funksionimin e më të tjeshëm. Dhe është vetëmja mënyrë, vetëmja formë, si mund të ketë, nëse do të ketë, të formuar asociacion të komunave në Kosovë. Dhe tash në situatë, në raport... Zoti Konjusa ka thënë nuk do të ketë as kësi, as asi. Dhe tash po flasim që ose asin do shtë as do të ketë, për kësi. Po, them të drejten me rrethonat në cilat po gjendemi dhe me kërkesat të cilat po vinë dhe cilat tash një kërkes i del para kërkesës tjetër apo rendi i kërkesave për zbatim të marveshjes ndryshon si pas në fakt kërkesa apo insistimi i Serbisë është i tillë me atë çfarë ka thënë zoti Konjufca që nëse kërkohet diçka e cila defunksionalizon shtetin e Kosovës, kemi pse qëndrojmë. E para, e dyta, që ka të bëjë me deklarimet dhe me premtimet vet edhe të bashkisë ndërkombëtare në raport me kompetencat, që është e para tërësisht ju ekzekutive, e dyta që duhet ketë normalitet dhe kthim të përfaqësuesve të komunitetit serb në institucione për të filluar. Se me kënd do të fillosh? Deri sa s'kthehen përfaqësuesit serb në institucione nuk do të fillojë. Jo, po, është çështje që tash mbas parimeve që vet janë prezantuar, duhet të diskutohen hapa të tjerë nëse do të ketë të tillë. Tash ne jemi ballafaquar me një situatë ku kemi hyrë në proces zgjedhor dhe nuk ke pas përfaqësues të komunitetit serb, të cilët kanë qenë të gatshëm të marrin detyrat për të cilat sot po e kërkojnë një mekanizëm të organizimit. Domethënë janë krijuar rrethonat në terren në të cilat vet janë vendosur pengesa, që siç e thash më herët nuk e vënë pa kërkesën e Serbisë për asociacion në vlerat mirëfillta për ngritje të nivelit të jetës së qytetarëve, po për kushtzim politik të ndaj bashkisë ndërkombëtare, presion ndaj Kosovës për të shtyja ata mos zbatimin e këtij marrëveshjeve tjera që janë tepër të rëndësishme dhe me peshë për Kosovën. Zonja Kusari Lilas, sonte do e lëmë me kaq. Faleminderit që ishte në rubrikën. Faleminderit juve për fjalën. Faleminderit edhe ju për prezencën.
Rubikon me Adriatic Kelmendin përkrahet nga Albi Mall, Interex, Cima Construction, Qershia Village dhe Ariani Company.